Mirëmbrëma dashur miq, mirëmbrëma të gjithëve. Ja ku po fillojmë përsëri edhe sot këtë ditë të mërkurë, të datës 14 prill 2021, emisionin e përhershëm Zëri i Diasporës. Zëri i Diasporës, zëri shqiptarëve, zëri i njerëzve tanë dashur, me të cilët duam të komunikojmë për të mirën e gjithë shqiptarëve, jo vetëm të bëjmë një emision për të kaluar një farë kohë, por për të nxjerrë edhe disa konkluzione. Dhe sot ne kemi përgatitur një temë që mendojmë është mjaft e rëndësishme për programin e partive politike për çështjet kombëtare. Zgjedhjet po afrohen dhe partitë politike kanë shpalosur dhe po shpalosin platformat e tyre, mirëpo tek asnjë prej partive ende nuk po shikojmë një program apo një projekt për çështjen kombëtare. Si do zhvillohet çështja kombëtare, e cila ka 30 vjet që është në vend numëror, madje po bën edhe hapa mbrapa. Ku qëndron problemi? Është problemi tek politikanët tan që s'po vete në mendje apo ka diçka tjetër që i frenon këto zhvillime politike në Shqipëri? Për këtë qëllim, ne do të ftojmë sot në këtë emision përmes telefonave të ndryshëm, përmes katër telefonave që i kemi këtu në studio, do të ftojmë njohës të realitetit shqiptar, të politikës shqiptare, të situatës, jo vetëm brenda Shqipërisë, po dhe jashtë, që nga Amerika, nga diaspora, nga gjitha vendet e botës ku shqiptarët janë, dhe nga Maqedonia, Kosova e kështu me radhë. Po e fillojmë këtë emision me Tiranën. Kemi zotin Dashamir në linjë, zotin Dashamir Ruçi. Mirëmbrëma, zotin Dashamir. Mirëmbrëma, i shëndet. Zoti Dashamir është kryetari i Unionit Shoqërisë Civile. Ne e kemi prezantuar dhe herë tjetër, por për ata që na dëgjojnë për herë të parë, ne po e prezantojmë përsëri. Atëherë i kërkojnë ndjes Gentit, sepse i kam dhënë fjalën Zoti Dashamir. Gent, të lutem do marrësh pak më vonë, i dashur mik, do keni, sepse linja më duhet, sepse kam dhe thirrjen tjetër gati pas pak. Do t'ju lajmëroj vetë i nderuar, do t'ju jap edhe juve fjalën, të jeni sigurt që do t'ju vi momenti. Ju falenderoj për mirë kuptimin. Atëherë, Zoti Dashamir, duam të flasim çik rreth temës që kemi në dispozicion sot për të diskutuar. Ora sa po ka shënuar 8:37 minuta, për arsye të zgjatjes së lajmeve filluam pak me vonesë, por do të zgjasim këtë emision derisa të mbarojnë telefonatat, ndoshta edhe pas orës 10:30, kur është programi i mbylljes së zakonshëm të këtij emisioni. Atëherë, fjala është për ju, i nderuar. Tema që keni zgjedhur është në vërtet me shumë interes. Dhe është me interes jo vetëm për qytetarët e Shqipërisë, po përgjithsisht për shqiptarët në gjithë botën. Angazhimi i politikës shqiptare, i partive politike shqiptare në Republikën e Shqipërisë, në Republikën e Kosovës, dhe në trojët e tjera me shqiptarët, është një tregues me rëndësi të veçantë sa i përket qëndrimit që ata kanë mbajtur, sidomos në këto 30 vite të demokracisë në Shqipëri, 20 vite të ndryshimeve demokratike në Kosovë, kështu në Maqedoni e më rallë në trojet e tjera me shqiptarë. Unë sot dëgjova një emision shumë interesant të Linda Karadakut për masakrën e Belegut dhe afërsitë të Deçanit, dhe një nga avokatët që mori fjallën atje pas që përshkru masakra Belegut, krimet për bindëshe që serbët kanë bërë në Beleg dhe në shatrat e tjera për rreth, dorë një detal me shumë rëndësi nga një avokat intervistuar atje që tha që shumë pak ta është të bërë sa i përket të zbulimit të krimeve të luftës, prezantimit të krimeve të luftës për para opinionit nërkumtar, institucionet nërkumtare, sepse politika, partit politike në Kosovë, që dhe mos ata që e patën pushtetin 20 vjetë në Kosovë, u dhanë mas përfitimeve të tjera, u dhanë mas objektivave të tjera, dhe dhanë pas një hata, një gjam të cilën e përjetu në njerëzit të jeshtë në Kosovë. E përjetu në qindra e mija dëvrarë të shdukur atje, me mija gra e vajza të dëtunuara, e kështu më ra. Pra në do që të cilish problemin, e faktori me rëndësi, faktor kryesor, saj për këtë raporteve, me qesën kombëtare shqiptare në të gjitha etapat, që
kemi kaluar deri më sot rezulton politika shqiptare, rezultojnë partit politike që e kanë drejtuar apo menaxhuar pushtetin dhe produktiviteti varet nga qëndrimi që ata kanë mbajtur nga qeshtë kombëtare, varet nga angazhimi tyre për zgjidhjen e problemeve që shqiptarët kanë sot, jo vetëm në Kosovë, në Maqedoninë, në Shqipëri, por në gjitha trojet ku jetojnë shqiptarë. E unë do të thosha se në këtë periudhë që kemi kaluar, angazhimi i politikës shqiptare, i partive politike që kanë drejtuar në këto vite, në këto dekada, vlen shumë për të dëshëruar. Po? Edhe unë mendoj se ka ardhur koha që duhet të goditet monopoli i partive politike, monopoli i politikës shqiptare ndaj qeshës kombëtare. E njëma kanë dështrimet për të parë se në çfarë niveli është angazhuar politika shqiptare, janë edhe pragu i zgjedhjeve parlamentare. Dhe sot po të ndjojmë sot të gjitha prononcimet e liderëve kryesor të partive politike të marrë në rastin e Shqipërisë. Jashtëzakonisht pak, flitet për qeshin kombëtare dhe qytetarë të thjeshtë inteligjenca. Nuk e dinë se që vëndë qeshtja kombëtare ende në rrëkryq, një qeshtje pas gjithur, që vëndë ajo në programet e partive politike, sidomos në programet e partive të mëdha, të cilat kanë Por shofim, një indiferencë nderuar, nuk e di, nuk po shikojmë një angazhim serioz të asnjë prej partive. Ka 30 vjet që po shikojmë, domethënë, një lloj apatie për sa i përket çështjes kombëtare, duket sikur çdo kush po bën ligje në Shqipëri dhe vetëm shqiptarët sikur s'po kanë të drejta, sikur s'po ndjen, sikur po janë bërë minoritet brenda Shqipërisë. Çfarë po ndodh? Cila është cili është opinioni juaj në këtë? Po? E liderve politikë, merrni fjalimet e tyre përballë zgjedhësve, përballë militantëve të partive, dhe krahasoni, flitet për gjithçka dhe për qeshjen kombëtare shqiptare në asnjë prej takimeve kryesore që janë mbajtur, si majtas, si djathtas, nuk kemi dëgjuar angazhime serioze, programe serioze, të qëndrim do të majë Shqipëria e Kosova për qeshjen kombëtare shqiptare. Si do të cilën ata nga i zhvillimeve në Maqedoni, nga i zhvillimeve në Sanxhak, në Maltëzi, dhe veçanarisht, nga i zhvillimeve në Kosovën lindore. Sot, jemi përballë një zhvillimi tragjik, do të thosha, po largohen me qindra me mija njerës nga Kosovën lindore, dhe reagimi i politikës shqiptare, reagimi i politikës në Kosovë, e kështu më rallë, është e përgjuarët. Në pragu një zgjedhjeve, Abdulla Hoti, kryeministri i Kosovës, majti një takim me përfaqësuesit politik të Kosovës lindore, dhe po ta shikosh programin, është me të vërtet një program për të ardhur keq, për mënyrën se që u trajtuan problemet të Kosovës lindore, dhe për mënyrën se si u relatuan këto raporte, këto marrëdhënie për ballë opinioni publik. U fol që deri në vitin 2022, dhe në fund të 2021, do kishte studim për gjendjen e ekonomike e politike, nivelin e drejtave dhe lirive themelore të shqiptarëve atje. Dhe në vitin 2022 do të fillonte, do të thoshte implementimi i këtyre programeve që me gjasë me qeveria e Kosovës do të nërmarë nda i shqiptarve në Kosovën lindore. Ndjej që së ardhje, sepse angazhimi i politikës shqiptare veçanarisht nda i shqiptarve që jetojnë në shtetet kuvitare ka qenë te privat e mund të temi pa përfilsh. Ndërko në linjë kemi dhe zotin Begzat Baliu, i cili po na merë për mes lidhjes telefonike. Mund të ndërpres prak i nderuar, zotë Dashamir? Pa tjetër, me pres me knatësi në rrëjën e Begzatit.
Po, dhe më pas të pregatitet edhe zonja Gjula Çeliku, e cila në Maqedonia do jetë prezente në këtë emision vetëm pas pak minutash. Vazhdojmë me zotin Bekzat dhe pas pak do të jemi edhe me zonjën Gjula Çeliku nga Maqedonia. Atëherë mirëmbrëma zoti Bekzat, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emision. Mirëmbrëma dhe mirë se gjejmë. Nga Prishtina. Nga Prishtina, po. Në fakt, zëri Prishtinës na ka munguar në këto emisione dhe më në fund e kemi gjetur. Kemi gjetur njerëzit të cilët janë të interesuar për çështjet kombëtare dhe njerëzit të cilët mund ta zhvillojnë këtë çështje me kontributin e tyre ashtu siç po kontribuojnë gjithë ata që e kanë për zemër dhe për dëshirë zhvillimin e kombit shqiptar. Atëherë tema jonë për sot është programi i partive politike për çështjet kombëtare e nderuar. Nuk e di cili është opinioni juaj, ndoshta edhe diçka tjetër mund të na trajtoni në këtë emision. E para dëshirë të ju them që në Prishtinë dhe në qytetet e tjera në Kosovë ka shumë t'i quajmë idealist të hershëm, të cilët ditë e natë mendojnë dhe ditë e natë veprojnë e punojnë në mënyrën e tyre për çështjet që në emisionin duhet të quhen çështje kombëtare. Dhe sigurisht atë ne janë të un mund të jem njëri prej atyre zërave të vogël të këtyre individëve atë këtyre grupeve. Prandaj jam i nderuar shumë që më keni ftuar në këtë program tuaj, në të cilin unë kohë më parë me ftesën e kolegut tim të vjetër prej gati 3 dekadash, Dashamir Rushit, një prej majave të zërave kombëtar që punojnë ditë e natë për çështjen kombëtare. Dhe po më pëlqen për kushtimi juaj, po më pëlqen puna juaj, dhe po më pëlqen interesimi juaj që këtë temë të hapë jo vetëm brenda qytetit dhe jo vetëm brenda Shqipërisë shtetërore, po dhe në hapësirën etnike e në diasporën shqiptare. Unë natyrisht i kam përcjellur zhvillimet në Kosovë duke qenë jashtë politikës dhe zgjedhjet e fundit dhe po i përcjell diskutimet e zhvillimet partive në zgjedhjet që po përgatiten të mbahen në Shqipëri. Dhe po i përcjell jo si shumë si partijak, po i përcjell shumë si albanolog, i cili prej vitesh e ka përcjell, e ka studiuar dhe vazhdon ta studioj zhvillimin e kulturës shqiptare në hapësirën shqiptare dhe natyrisht në diasporë. Nuk mund të mos them se në këtë proces jam i shqetësuar për dy arsye. E para, se partitë politike gjatë zgjedhjeve vazhdojnë ta bëjnë ose ta propagandojnë e ta proklamojnë kulturën shqiptare si çështje të madhe shtetërore. Ndërsa kur hynë në pushtet, kur e marrin pushtetin, e zbresin ata, shumë herë e zbresin, madje në nivel të një partije. Këtë mund të them duke mbështetur në disa fakte të rëndësishme, mendoj fakte ditore, që janë për dishmërinë jonja. Si është e mundur 30 vjet, më vonë, pas hapjes e kufive, 30 vjet, 20 vjet pas qlirimit të Kosovës, në Prishtinë, në Shkupe, në Tiranë, nuk e kemi shtypin ditor, nuk e kemi botimet, ose i kemi shumë rallë. Si është e mundur që në Tiranë, madje, unë them edhe në Kuks, nuk mund të gjesh gazetën ditore ose vje 24 orë më vonë. Si është e mundur që në Tiranë, Kosova nuk ka një librari shqitëse të botimeve të saj, ose në një vend ku i gjenë të gjitha botimet e Kosovës, e Macedonisë, e të Malit të Zi. Do më thënë janë gjëra elementare, janë gjëra ditore, po pra, kur qytetari pajiset me një gazeta, me një libera, me një dëshmi, me një vlerë që ka karakter kombëtar, pra që s'ka vetëm, që ka vetëm karakter, e mund marë vetëm diçka që ka karakter lokal. Kjo është shqetësuese për ne. Mos flasim pasaj për diasporën. Nuk po arrim të krijojmë shtetet tona, nuk po arrim të krijojmë institucione gjithkombëtare
ne flasim partitë tona gjatë kohës së zgjedhjeve, flasin shumë edhe për bashkimin kombëtar, edhe për unitetin, unjësimin ekonomik, edhe për bashkimin kulturor, edhe për çka nuk flasin. Por në esencë, në nivel shtetëror, pasi të marrin pushtetin, nuk po arrin të realizojnë as ato që janë ditore, as ato që janë elementare. Dhe kjo është shqetësuese për një qytetar, për një intelektual, apo për një njeri të zakonshëm të vendit, të Prishtinës, e sigurisht edhe të Tiranës, edhe të Gjirokastrës, edhe të Shkupit, edhe të Tetovës. Si është e mundur ne në të gjitha këto qytete kemi universitete, dhe nëse nuk kemi një informim të përhershëm? Si është e mundur ne flasim për kufit, ndërsa nuk arrim të bashkojmë projektet e akademive të shkencave për një fjalor të gjuhës, për një enciklopedi? Unë u japë vetëm një shembull: Kroacia, vetëm një vit pasi është të çliruar nga lufta, nga Serbia, vetëm një vit më vonë e kanë nxjerrë vëllimin e parë të enciklopedisë. Ndërsa ne 20 vjet pas çlirimit të Kosovës ende vazhdojmë të lexojmë botime të viteve 70, 80, si arritje më të lartë atë kohës, që vlen edhe për kohën tonë, sepse ne nuk mund të nderuar Zoti Begzat. Nderuar Zoti Begzat. Nëse do të flisnim pa doreza dhe pyetje apo përgjigje të drejtë për drejta, ndoshta politikanët tanë si në Kosovë dhe në Shqipëri apo në të tëra viset ku janë shqiptarët, ndoshta janë të orientuar me në një farë mënyre apo në një farë detyrimi, në një farë gjë tjetër për të mos bërë politika të brendshme dhe të jashtme të kombit shqiptar, apo kemi një devijim të rastësishëm, sepse gjithë këto rastësi së bashku sikur s'po shkojnë? Nuk do kisha thënë, dhe po e arsyetoj pse. Nuk do të kisha thënë për shkak se niveli i bashkëpunimit ton ndërkombëtar, Tiranë, Prishtinë, Shkup, Ulqin, aty marrëm vetëm katër qendra, është në nivelin e bashkëpunimit të shteteve të Bashkimit Evropian. Kurkush nuk na pengon që t'i bashkojmë projektet shkencore, që t'i bashkojmë projektet arsimore, që t'i ofrojmë diplomat, që t'i botojmë librat e përbashkëta prej abetares e deri te botimet universitare. Po ne këtë nivel të bashkëpunimit e kemi pas më të avancuar në vitet 70 se sa sot. Sot neve na krijon mundësin që të bashkëpunojmë për shkak se janë hapur kufijtë, është komunikimi internetik etj. Por Bashkimi Evropian, ju siguroj, as Amerika nuk e pengon bashkëpunimin e Kosovës së Shqipërisë për çështje të kulturës, të arsimit, të ekonomisë, të shëndetësisë. Ai tha kush, kryeministri Rama, pse po japin vaksinat kosovarëve? Jo, pra, nuk i tha, sepse nuk i tha as Serbisë që ti jap vaksinat për serbët në Kosovë. Unë po jap edhe një shembull tjetër të vogël, po ndoshta po ashtu siç funksionon shteti, në Kosovë ka jo enklava, por fshatra të mëdha, pa përjashtuar qytetet. Edhe në fshatrat më të largëta shkon shtypi serb. Edhe në fshatrat të mëdha shkon shtypi i cili nuk arrin të lezohet, sepse është nivel i lartë i disa revistave që arrin ndërkohë që gazetat tona apo media tona nuk po kujtojnë fare për të folur për çështjet kombëtare dhe për zhvillimet kombëtare dhe të politikës shqiptare në jo vetëm brenda apo dhe në rajon. Media tona flasin për çështjet gjithë kombëtare kur dikush e bën në një krim, kur një këngëtare e bën një koncert, kur një ndodh diçka krejt periferike, po është e pëlqyeshme prej opinionit, por media tona nuk flasin, as nuk pyesin, as nuk diskutojnë, as nuk marrin në intervistë intelektual të mëdhej, studius dhe përgjegjës institucionesh që të diskutojnë, e të flasin, e të pyesin për çështje të mëdha kombëtare, për çështje që janë çështje të infrastrukturës, çështje të menaxhimit. Jo, media tona kryesisht flasin për çështje të rastit, ka qenë ndeshje sportive dhe e përcjellin,
është mbajtë një koncert dhe e përcjellin. Ka ndodhur një ndeshje komunikacione dhe e tregojnë, por media tona nuk i marrin, nuk i thrasin kryetarët e akademive, drejtorët e instituteve, rektorët e universiteteve, shikoni, përgjegjës të mëdhej, të cilët duhet ta bëjnë politikën kombëtare. Këtu, kështu realizohet politika kombëtare. Jo me raste, jo me mundësi të vogla, po me përgjegjësi të larta. Pra, domethënë duke diskutuar, duke biseduar me njerëz të cilët kanë përgjegjësi edhe për çështjet të institucioneve që drejtojnë, edhe për çështjet kombëtare të cilat duhet të realizojnë. Unë, për shembull, nuk kam dëgjuar 100 herë përsëritet një këngë, një reperi, që e ka bërë dhe ka këndon në Shkodër ose në Vlorë ose në Korçë ose në Tetovë ose në Gjakovë, por nuk përsëritet një dobësi e dy akademive. Pse nuk mund të bashkohen rreth fjalorit të gjuhës, madhë të gjuhës? Pse nuk mund të bashkohen rreth enciklopedis gjithë kombëtare, enciklopedis shqiptare, në realitet? Pra, pse nuk mund të bashkohen rreth çështjeve të mëdha? Nuk merret në pyetje, nuk bisedohet, nuk kërkohet, nuk diskutohet, nuk protestohet. Pse libri i botuar në Tiranë duhet të tatimohet në Prishtinë? 14-17% se ata tregtarët e din, po nuk jam shumë i saktë. Pse libri në Kosovë që votohet nuk arrin ta ketë një vend të përhershëm për qytetarën e Tiranës? E jo vetëm për qytetarën e Tiranës, po edhe për Shkodrën e për Gjirokastrën. E unë habitem, çuditem pse nuk protestohet, pse nuk reagohet. Unë Gazeta Shqiptare do të blej 24 orë më vonë kur shkoj në Kuks, se do më thonë ose arrin dikur krejt pas dite. Ash Kuksi në fund të botës, ash Kuksi ash largë Tiranës sa të mos arri shtypja aty. Po kjo është çështje të cilën ata du të premtojnë partijë tona. Me gjitha të kemi... Programeve të partijëve tona presin çështje të mëdha institucionale, jo rezultate të më dha individuale. Se rezultatet duhet të rritet individi, jo institucione. Ndoshta duhet të rritet dhe presioni i qytetarëve ndaj politikës për të pasur sa më shumë vëmendje ndaj politikës së jashtme dhe ndaj politikës së brendshme, të dyja politikave këto të cilat mungojnë tek shqiptarët dhe zhvillimit kombëtar. Jo vetëm presioni, po qytetarët shqiptarë. Kjo do me thonë, qytetarët shqiptarë ku dhe që janë, në hapsirën shqiptarë dhe në diasporë, duhet të kryojnë dhe duhet të riorganizojnë një frymë kombëtare, një frymë kombëtare cila po na mungon. Unë them për Kosovë, spaku 30 vjetët e fundit, ku është fryma e bashkimit kombëtar, fryma të cilën e ka kryuar inteligencia e kohës me kryu me profesor Qosjen. Si është e mundur që sot veprën e tij, idetë e tij, konceptet e tij për çështjen kombëtare, si themi, ti zhbën, ti han, ti grindin, ushqyesat e internetit, njerëz pa asnjë vlerë, njerëz që deri dje në Kosovë ishin në shërbime sekrete, në shërbime të qeverive e institucioneve jugoslave, sot bëjnë peshën dhe përpiqen me çdo ditë. Po edhe ne duhet këto emra ti demaskojmë. Po lutem, të lutem më shpejt. Po ka një, është një nevojë shumë imediate, një ndryrje në emja në bisedën me profesor Begzadit. Po një gjë shkurtër. Po shtroi problemin e denigrimit figurave madhore të kombit, në të cilat edhe të akademiku të Recep Qosja. Në vitin 92, akademiku Recep Qosja, akademiku Idris Rajeti, erdhen në kryet një delegacion intelektual në Shqipëri për kuvendin e pajtimit e të bashkimit kombëtar. Krejt politika asaj kohe e vendosur në efet të pushtetit shtetëror, e denigruan televizje, e kundërshtu... Po ne kemi Ukshin Hotin, i cili u zhduk pa lëngjur në slavët, si një nga mendjet më të ndriturat të shqiptaris, si një nga figurat
që mund të kishte bërë revolucion në botën shqiptare. Dhe na i zhdukën para syve tan dhe askush nga politikanët tan nuk e kërkoi dhe ende nuk e kërkon. Çfarë do të thotë kjo? Po ne po flasim për një iniciativë jashtëzakonshme të asaj kohe. Ku do të miratoj rezoluta për paqen sociale, rezoluta për bashkimin dhe pajtimin kombëtar, rezoluta për Çamrin dhe rezoluta për Kosovën. Ishin katër dokumenta themelëtar në anëtit dhe çantë për kohën, dhe zhvillimet panshqiptare do të kishin i drejtim tjetër, shumë rezultativ. Problemet midis Kosovës, Shqipërisë dhe shqiptarëve të tjerë në rajon do të kishin një zgjidhje të hershme. Dhe praktuar së raporti asaj që thamë parë, qëndrimi që kam bajtur dhe mbanën të sot politika shqiptare dhe qeshës kombëtare. Po, ndërkohë që me mirëkuptimin tuaj do doja që të fusja në diskutim edhe zotin Ilias Kadriu, i cili është në linjën tjetër. Mirëmbrëma zot Ilias. Mirëmbrëma të gjithëve dhe përshëndetje nga Chicago. Nga Chicago. Po, ju dëgjojmë nderuar. Po si jeni të gjithë, përshëndetje dhe atyre që i dëgjova pak me vëmendje, u inkuadrova pak me vonesë, por tema për të cilën flasim ne është pak e komplikuar për ne, se ne kemi problem me vetveten, jo me të tjerët momentalisht. Po si qëndron e vërteta, çfarë duhet të bëjmë ne me vetveten, me njëri tjetrin, me partitë tona politike, çfarë duhet të kërkojë populli nga ato, ose çfarë partitë politike duhet të kenë në dispozicion të popullit që nuk e kanë akoma? Si e mendoni ju? Aristotelin deruar, unë jam 73 vjeçar dhe në pikpamje politike jam marrë nga largimi im nga puna edhe nga largimi 126.000 punëtorve në kohën e Miloševićit, kur u rënua autonomia e Kosovës. Atëherë kishim parti politike kombëtare dhe sjellje kombëtare të individve të caktuar, të cilët kombin e venin përpara se na kishte ardhur thika në fyt. Me çlirimin e Kosovës nga NATO-a dhe nga ushtria çlirimtare, nga populli shqiptar, se të gjithë hoqën të zi të ulirit në ato përplasje, shqiptarët e humbën busollën politike dhe në këtë kohë, ti them demokratike, nuk din ku janë, e kanë hup GPS-in politikë. Partitë shqiptare në Shqipëri nuk e bëjnë punën, edhe qeveria e Shqipërisë nuk e respekton nenin e 5 apo të 8 të kushtetutës për të interesuar për shqiptarët që kufizojnë Shqipërinë. Republika e Kosovës ashtu përgjysë si që ashtë, ajo ka dalldisur, deri në këtë moment kishin dalldisur partitë politike mas konfiskimit të marrjes dhe vjedhjes së shtetit dhe pushtetit edhe pasurimit të oligarkëve politik të cilët e harruan kombin shqiptar. Në Maqedoni, po ashtu, kemi njerëz të pa kualifikuar as për politik, as për komb. Ne menduam se demokracia si nocion politik do na sjelli kopshtin me lule, kur do zgjohemi nesër në mëngjes, do të kemi rrafsh, harruam të punojmë në demokraci dhe të ecim me kërkesat e demokracisë në një hap. Neve na ka shkel koha, edhe është akoma duke na shkelur koha, nuk punojmë me kohëm. Çka duhet të bëjmë është pyetja. Pyetja është kjo, qeverit shqiptare janë kacafyt njëra me tjetërën si dhia me ujkun. Pa bashkim të liderve politik dhe pa sjellje të ndershme kombëtare të njëni me tjetërit, nuk ka përparim çështje shqiptare në gadishullin ilirik. Kjo është ajo që di unë, edhe mund të zbërthej edhe punë tjera që nuk i dini ju, i di unë ose e kundërta. Po, dhe cilat janë këto punë të tjera? Cilat janë këto të tjera që ju dini dhe ne si dim? Çfarë, përse bëhet fjalë, domethënë çfarë fshihet pas lojrave të politikës në drejtim të asfiksisë ndaj zhvillimeve kombëtare, ndaj zhvillimeve politike shqiptare, domethënë?
A dini çka më shifet? Më shifet sinqeriteti, guximi, trimnia dhe dituria të cilën shqiptarët e kanë pas në gjak, tash e kanë hup. Tash nuk kemi parti kombëtare shqiptare, po kemi parti politike të interesit shqiptar, të interesit individual shqiptar. Kjo ka hup. Ka hup ndjenja kombëtare të shqiptarët. Shqiptarët nuk mund t'i bashkojnë grekët, shqiptarët nuk mund t'i bashkojnë sërbët, as maqedonët. Shqiptarët duhet të bashkojnë vetë. Anton Çeta pajtoi 1500 gjaqe në kohë ime. Nona edhe baba falën djemt ka 25 vjeçar që kanë hyrë në dhe, ne nuk mund të falemi edhe të bashkëpunojmë për çështjen shqiptare. Ne duhet të bashkojmë vetë, edhe zhvillimi politik, jo, po zhvillimi ekonomik i Kosovës dhe i Shqipërisë, mos flas për Maqedoninë se është rrafsh politik tjetër pak a shumë i lidhur për këtyne dyjave dhe i varur. Nëse nuk zhvillohen ekonomikisht të dy këto shtete që të bashkohen, mund të flasim gjithë ditën për bashkim kombëtar, por nuk bën ajo punë. Ne duhet të ndërtojmë shtetin, të ndërtojmë atë që ka bën Gjermanët mas luftës së dytë botërore, mos flasim shumë, po të punojmë shumë, edhe samarin e masë të Kosovës duhet të baj Shqipëria që është kalë me shalë, a momentalisht është e kundër ta që nuk duhet të jetë. Politikanët shqiptarë duhet të venë mendjen, të venë gjishtin në mendje dhe të thonë, a duhet të punojmë për bashkim kombëtar, apo duhet të idhnojmë dhe të përçajmë. Po të jetë kjo e dyta, prej nesh nuk ke gjë. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë që gjendja është vërtet në këtë stad që ju e konsideroni, dhe duhet vërtet një përgatitje, domethënë dhe një reagim edhe nga populli, nga krejt njerëzit, domethënë dhe nga shtresa intelektuale, duhet të reagojë ndaj këtyre veprimeve të njashme të politikës, e cila përpara interesit kombëtar ka vënë përfitimin personal dhe shërbimin ndaj çdo kujt që ofron para në këmbim të drejtave tona kombëtare. Mirë, ne do mundohemi të lidhemi tani edhe me zonjën Gjyla Çeliku, e cila po na merr në Maqedonia, do mundohemi të lidhemi. I lutem numrave që marrin nga Shqipëria, do t'i kërkoj ndjes për t'i komunikuar më mbrapa ata, por tani nuk e di nëse jemi lidhur. Mi mbrëma, zonja Gjyla. Mi mbrëma. Mi mbrëma, përshëndetje, si jeni? Po, ju dëgjojmë, nuk e di... A dëgjohemi tashi, po? Mi mbrëma. A dëgjohemi tashi, po, mi mbrëma. Mi mbrëma, po, dëgjohemi, jemi shumë mirë, po. Ju falenderojmë që ju përgjigjet ftesës sonë dhe jeni këtu në këtë transmetim të drejt për drejt këtu nga studio e Alpo Radio, njëkohësisht jemi të lidhur edhe me studio e Alpo Televizion, këtej nga Gjirokastra në këtë emision të zëri i diasporës. Atëre, nëse na keni ndjekur përmes internetit, përmes kanalit ton, nuk e di nëse keni qenë në linjë dhe donën të dinin dhe fjalën tuaj për këtë temë dhe për temat të cilat shqetësojnë edhe shqiptarët, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, por edhe në Maqedoni, edhe në vise të tjera. Faleminderit shumë për mundësinë edhe dëgjojtë edhe zëri shqiptarëve të Maqedonisë në diasporë shqiptare, domethënë sepse ne jemi një, kudo që jemi, jemi mbi gjitha shqiptar. Unë ju përgëzoj për këto aktivitete dhe që mbani me këto emisione, me këto aktivitete gjallë, domethënë zëri shqiptare dhe në diasporë. Tashi, unë do të thëmë vinë nga Maqedonia dhe e ngrejzërin sa herë që ka nevoj populli shqiptar, tashi neve kemi më aktive diasporën dhe uroj që diaspora shqiptare nga Maqedonia e Veriut të vazhdoj me aktivitetet sepse e filluan procesin e regjistrimit nga 1 marsi, ka vite, bëhen gati, do me thonë, 20 vjetë që nuk realizohet këj proces në Maqedoni me lojrat të ndryshme, të natyrave të ndryshme, sepse jemi si numër mbi atë që na definon neve shteti jonë, politikat maqedonase, në bashkëpunim me politikat shqiptare që janë në pushtet aktualisht,
edhe filluam atë proces u bë buje madhe, shumë shqiptare dhe nga Shqipëria u angazhuan në format në ndihma dyra vetëm e vetëm që numri jonë dhe me thënë të jetë ajë që në realitet duhet të jetë dhe të rriten të drejta tona, ndikimi jonë dhe Shqiptaria jonë këtu në vendin ku ne kemi lindur, jetojmë dhe kontribuojmë, domethënë jemi autoktonë këtë tokë edhe ne si shqiptarë. Faleminderit shumë. Po pra, ndërkohë që në Maqedoni numërimi është stopuar dhe ishin shqiptarët që ishin në këtë numërim që ishin të parë në listën në numrin e popullsisë, domethënë dhe gjithmonë kanë qenë, por që duket hapur kjo hile që i është bërë shqiptarëve për 100 vjet, duke i mbajtur fiktivisht numrin e popullsisë më të pakët, ndërkohë që shqiptarët aty përbëjnë mbi 70% të popullsisë, sepse kemi shqiptar jo vetëm të përkatësisë fetare muslimane, por kemi edhe të krishterë aty shqiptar, të cilët janë quajtur slav. Po, i ka asimiluar pushtetin, dhe me thonë sistemin, ka pasur lojra që nga komunizmi, po jo vetëm, dhe me thonë, shqiptarët ortodokset krishterë, po edhe ka edhe shqiptarë musliman që i kanë detyruar, dhe me thonë, në atë kohrat e Serbisë që i kanë detyruar të regjistrohe si Maqedonas. Po dhe si Turqi janë regjistruar, po. Jo, kjo çështje është pak më delikate. Të regjistrohen si Maqedonas, sepse për ndryshe nuk mund të jenë musliman. Domethënë, maqedon musliman, të zgjedhin fen, por me imponim të Maqedonit, domethënë. Të njëjtën e kanë bërë edhe me krishterët, e kanë bërë edhe me ortodoksit. Kjo ka qenë një lojë fort e pëlliqt që na ka dëmtuar neve dhe vazhdon të na dëmtoj. Është pjesa tjetër pastaj shqiptarët ortodoks kemi shumë ne, të cilët janë asimiluar sepse i ka përbi pushteti, ju kanë dhënë edhe ca pozita. Kjo ka të bëjë edhe me personalen, sepse njeriu na unë sa i njoh shqiptarët, miqët e mi e shqiptarët në përgjith botën që i kam, Kosovë, Shqipëri, Maqedonië, diaspor, nuk e shet njeri u shqiptari i kombin për një pozicion, nuk e shet për pushtet, por faktikisht edhe sot e bëra një shkrim edhe tashi, po e them, kjo bot ka njohur, kombi jon ka njohur dhe është udhëhequr patkeqësisht edhe nga tradhtar që ka shitur kombin, që vazhdojnë të na shesin akoma edhe sot e kësaj dite neve, ja rasti fundit me regjistrimin e mënyra dhe forma të ndryshme. Realisht regjistrimi, që të informoj opinionin edhe për shqiptarët e Maqedonisë që më ndjekin, edhe diasporën e Shqipërisë, apeloj që t'i ndihmoj, domethënë njerëzit shqiptarët e Maqedonisë që nuk din se si të regjistrohen, vazhdon regjistrimi, por është shtyer afati deri në shtator, se realisht duhet të tash që nga 1 prilli të fillonte edhe regjistrimi fizik edhe joni që jemi të pranishëm në shtetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, regjistrimi fizik i joni i pronësisë tonë edhe të përfundonte deri në 21 prill, pastaj të përpunoheshin të dhënat dhe aq do ishte procedura. Mirë po, kjo ishte një marrëveshje shumë e ulët që dëshmon shtetin unitar dhe bie poshtë multinacionaliteti, bie poshtë, domethënë, ajo që e promovon Bashkimi Evropian dhe që e promovon Amerika si shtet multinacional, sepse bie poshtë, kjo ishte marrëveshje midis dy partive maqedonase, është LSDM dhe VMRO, të cilët u takuan përderisa VMRO-ja në të njëjtën kohë e bojkotonte këtë regjistrim, se nuk u regjistrua ai numër që pritej nga Maqedonasit. Arriti deri 200.000 numri shqiptarëve, Maqedonas fare pak, po ndoshta edhe atë që s'mund t'i shtojmë ne, s'mund t'i shumojmë, e kuptoni? Megjithatë lind një pyetje vetvetiu. Si ka mundësi që shumica e popullsisë në Maqedoni është shqiptare dhe mbështetet dhe del fituese një parti slave? Ndoshta është manipuluar populli përmes mënyrash të ndryshme apo ka ndonjë hile tjetër këtu, se është diçka që nuk mund të ndodhte në një realitet tjetër?
Ta që do dalë edhe te ajo, por unë desha ta them këtë pjesën time këtu se si ndihmoj edhe partia në pushtet, partia që është në pushtet, do me thonë, shqiptare, si e ndihmoj këtë proces të... Pra ka ndikuar dhe politika e brëndshme shqiptare në këtë drejtim? Po, kemi, ne kemi në pushtet momentalisht dhe aktualisht pa parti shqiptare në pushtet që është nuk mund të funksionoj kjo qeveri. E kishte shumë lehtë partia shqiptare që quhet BDI në pushtet dhe janë, do me thonë, 4 deputet edhe të partisë shqiptare tjetër, Lëvizja Besa, edhe gjithashtu edhe të PDSH-s. Pa këto parti shqiptare, kjo qeveri është qeveri në limit në vijën e kuqe. Aty, do me thonë, është me 62 deputet. Bie, do me thonë, një pakënaqësi e njërës partie shqiptare që janë, do me thonë, bashkë qeverisës, të shprehet dhe të kundërshtohet bie kjo qeveri, por që e ndihmuan fatkeqësisht e thash edhe partitë shqiptare në pushtet që janë. Nuk duhet ta butonin këtë shtyrje, por pasi u tha një natë përpara ishte në televizion sepse kryeparlamentarin e kemi shqiptar, quhet Talat Xhaferi. Ishte zotria në televizion, në media, na tregoi burrni e pastaj ëngri fjalën. I bie tavolinës, nuk do t'a votoj shtyrjen e regjistrimit e këta atë, të nesërmen u harrua çfarë u tha edhe u votua, do me thënë, shtyrja e regjistrimit. Por partia që është në pushtet Maqedonase, që u theq aktualisht, do me thënë, kryeministri i Republikës e Maqedonisë është Maqedonas, është Zoran Zaev, a i ka manipuluar format ndryshme edhe me shqiptarët, ka marrë edhe vota nga shqiptarët, por që është një veti fort të keqe që vjidhen votat këtu, edhe nga shqiptarët që janë pushtet, edhe nga Maqedonasit, është pra, një sistem... E njëta gjë vjedhje votas dhe vjedhja e të drejtave të popullit njësoj si në Shqipëri, ashtu dhe në Maqedoni. Po jemi Balkan. E njëta strategji. Po gjithë në Balkan, gjithë shqiptar janë pra të punë, sepse shqiptarët e përbëjnë Balkanin. Balkani edhe nga historia dhe nga gjitha ato literaturat që kemi studiuar, nga albanologët, nga dhe gjithë studiosit e historisë, del që komplet Balkani është nga shqiptarët, ka qenë i banuar dhe kanë qenë autokton shqiptarët dhe kanë të drejtën e autoktonisë. Përveç shqiptarëve nuk ka pas asnjë lloj kombi tjetër këtu, siç na janë bërë tashti në Balkan një dyzin shtetesh të ndryshme përmes shqiptarëve. E po tash e bëjnë politikanët ton. Është ka qenë një strategji, një politikë bërje pothuajse e njëjtë, Kosovë, Shqipëri, Maqedonisë. Mendoni se ka ardhur koha politike. Unë jam e kam profesion edhe e dashuroj politikën, po edhe kombindim e dashuroj, edhe më dhëmb çdo dështim i joni. Po ka qenë një keq politikë bërje nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia. Ja një strukturë treshe që e kanë dërguar kombin ton në Humner, fatkeqësisht, edhe më dhimbet kjo, e them me shumë dhimbje, e njëta strategji, por tash i ndryshoi në Kosovë, uroj që të ndryshoi edhe në Shqipëri, sepse Shqipërisë i duhet një ndryshim, mjaft më me shantazh, mjaft me vjedhje votash, mjaft me diktaturë, se kjo tokë, tokat shqiptare, Shqipëria, nuk është e asnjë udhëheqësi. Pikërisht këtë doja të thoja që edhe në Shqipëri ka ardhur koha që të lindi ose të krijohet një parti me ngjyra kombëtare, ku t'i shërbej kombit shqiptar, t'i shërbej popullit shqiptar, sepse nuk po shikojnë politikat e brendshme të jashtme. Në moton e futjes në Evropë, po shkatrohet Evropa dhe shqiptarët ende nuk po futen, po qëndrojnë shqiptarët më të varfrit e gjithë botës dhe më të përndjekurit, më të sigjinosurit, gjithmonë mërgojnë jashtë vendit dhe bëjnë domethënë gjithmonë të pamundurën, por përsëri nuk kanë mundësi për tu ngritur aty ku meritojnë të ngrihen në si gjithë qytetarët e shtetit të Tiranës. Ndaj mendoj se ka ardhur koha që edhe politika shqiptare të jetë e fokusuar drejt realitetit kombëtar. Gjithsesi, në linjë kemi dhe zotin Alisetar Bojona. Unë i falenderoj zonja Gjula, do të jemi përsëri së bashku në kontakt për të diskutuar edhe për të bërë dhe vazhdimësi diskutimi me ju edhe në këtë emision, por dhe në emisionet tjera. Ju falenderoj për këtë pjesë të parë të emisionit. Ti lëm fjalën pas pak edhe zotit Alisetar Bojona. Mirëmbrëma zoti Alisetar. Mirëmbrëma, mirë se ju. Përshëndes të gjithë
Gjakalazën në Chicago, Dashamir Ruçin, mikun tim nga Shqipëria, ju përshëndes juve në studio, si dhe të gjithë ata që na dëgjojnë. Po, ndërkohë që përshëndesim dhe zotin Asip Demiri që u mundua të na thëriste, por linja ku mirte ai ishte e zënë me zonjën Gjulak, kështu që do ta thrasim më mbrapa dhe zotin Demiri, që merrte nga Australia, një shqiptar i Maqedonisë, por që është në Australi. Megjithatë, zoti Arisetar, fjala është për ju, besoj se na keni ndjekur deri tani në këtë emision dhe po flasim pra për programin e partive politike për çështjen kombëtare, një program i cili mungon. Aristotel, shiko, un bashkë për cili emisionin sonte, për cilla edhe një emision javën e kaluar që kishit pasur. Mua spari uroj që këso emisionesh të ketë pak më shpesh edhe më gjallë, sepse themi të sinqert, program, kur flasim për program, unë nuk besoj që kanë partitë politike program. Program? Program, ato mund të kenë ndonjë status partijak, ndonjë, këtë dihun e platformë partijake, por program kombëtar, unë program kombëtar e shof ajo program i lidhjes Prizrenit. Ashtu unë e shof në qatë formë e shof programin kombëtar. Nuk shof unë ndonjë program partijës politike që ka program kombëtar. Po? Të themi, për shembull, në Maqedoni, foli pak zonja Çeliku rreth subjekteve politike të cilat kur janë zgjedhjet të gjithë bën shqiponja, pastaj pas zgjedhjeve kur futen në kuvent të gjithë pula. Kjo nuk ka asnjë kuptim. Do me thënë, të gjithë gënjejnë edhe të gjithë besojnë. Unë nuk e kuptoj pse qytetarët shqiptarë ju besojnë këtyre partive politike, kudo që janë. E pra, është ashiqare gënjen, o vëlla, ashiqare gënjen. Shikoni çfarë ndodh në bot kuptimin ton si qytetar që jetojmë në Republikën e Shqipërisë, jetojmë brenda Shqipërisë administrative. Janë krijuar disa parti të cilat pak a shumë mbajnë të njëjtin qëndrim ndaj popullit dhe kanë krijuar ata militantët e saj. Të gjitha këto parti kanë një mosbesim të madh tek shumica e popullit shqiptar, por është një pakicë e cila për shkak të detyrimeve që ka, për shkak të nevojave që ka për një vend pune apo për një favor tjetër, i vete mbrapa të gjitha partive dhe bëhet dhe votuese e tyre. Ndërkohë që duket qartë që kemi 30 vjet që sa vete dhe numri i votuesve ulet për shkak se shqiptarët nuk kanë gjetur interesin për të votuar asnjë prej partive. Sistemi zgjedhor është i kapur dhe kështu që nuk kemi një rrugë zgjidhje dhe një rrugë dalje nga ky ngërç, nga ky rrethim ku jemi futur dhe po sfumohemi si popull, si komb, po përfitojnë disa elita, disa njerëz pasuri prallore dhe kombi po zhytet gjithmonë në një varfëri të tejskajshme, gjithmonë po groposet drejt një fundi që nuk ka shpresë, domethënë, nëse nuk ndryshohet kjo politika apo ky kod zgjedhor për të nxjerr politikanë të rinj. Ne kur flasim gjithmonë për çështjen kombëtare shumë ankohemi dhe të gjithë e dim situatën si e kemi. Kështu që a dëgjohemi? Po jo, dëgjohemi shumë mirë, po. Po. Do të thënë ne shumë ankohemi dhe e tregojmë realitetin si e kemi në vendet ku jetojmë. Po. Unë mendoj, sinqerisht mendoj edhe jam i gatshëm të participoj edhe me ekonomikisht, me para, të participoj që akademikët tonë që i kemi me bëllëk, i kemi me dituri të mjaftueshme, të paguajmë të bëjmë një program kombëtar në të cilën partitë politike do të betohen. Pikërisht. Se i përket programit kombëtar, aty të betohen. Se i përket programit ekonomik, nëse ato kanë ndonjë ekspert më të fort ekonomik, ajo është tjetër punë, le të luftojnë në arenën ekonomike, kulturore, artistike, sportive, le të luftojnë partitë politike. Ama se i përket programit kombëtar, ata duhet ta kenë piknisje aty. Mos të ndahen në secili të thotë se unë kam kështu programin e tjetri, kështu, jo, të ketë një program.
Ne kemi një program. Kemi një shembull. Po pra. Është problem, po, urno. Kemi një shembull Amerikan, e cila ka vetëm dy parti dhe të dyja mund të bëjnë garë me njëri tjetrin kush do fitojë titullin për president, por ama politikat i bëjnë për Amerikën, nuk i bëjnë për ata për shtetet e tjera fqinje aty rrotull, apo jo? Po sigurisht. Po pse shqiptarët duhet të shërbejnë të tjerëve dhe jo vetes? Unë mund vjen shumë keq që Ilas Kadriu, të cilin e kam mik të mirë, me të vërtetë ka një mosh, po mosha e tij nuk bën nuk çon punë hiç, ai është djalëri gjithë tërkohën. Po. Ai mund vjen keq se nuk e tha sonte në emision se çfarë punë ai ka bërë. Jo, ne do të thrasim prapë zotin e bardh në shtet departamentin amerikan me zotin Rugova e me presidentin e sotën Joe Biden ka pas takime ai. Ne do të thrasim prapë që të jetë prezent sepse nuk arriti ndoshta të komunikonte të gjithë fjalën e vet. Jo, desha të them se çka mund të bën diaspora. Këtë qëllim unë e kam më së shumti ta përqoj si mesazh. Diaspora mund të bën shumë. Mirë po, partitë politike duhet të jutut, po e kanë pa tjetët të tërhiqen nga diaspora, të lënë diasporën të qetë, mos të fëlliqin diasporën edhe me parti politike. Se vinë edhe këtu, formojnë dekë partijake, kjo është turp. Turp është. Po pra. Unë mund të ambështes një subjekt politik ati në vendlingje ku t'jema, ama këtu në Zvicër, lutën në Zvicër, as kush nuk ka drejt të vjen të më tregon mu subjekt programin atë në statusin partijake. Jam pra kundur. Diaspora e tregoj ti vetën. Zotri, unë të tregoj vetëm që foli pak parë zonja Qeliku për regjistrimin. Vetëm në Zvicër, mund të paramendon ju, vetëm në Zvicër janë regjistruar 60.825 banor të Maqedonisë veriore. Vetëm në Zvicër. Do me sanë, numri përgjishëm është 185.186 banor që kanë votuar dhe unë ju sigurojë se numri është 9.1 në favor të shqiptarëve që janë regjistruar këtu. Shif diaspora që ka bën, e shif një që ka bën diaspora, kjo është diaspora. Po pra. Kjo është diaspora, e prandaj diasporën duhet ta lënë të qetë, sepse unë ju kam shkruar një letër publike subjekteve politike në Maqedoni, asë njëri nuk është përgjigjur. Asë ata të opozitës, edhe të opozitës i kam shkruar letër. Nuk e kthejnë përgjigjen. Ju mund të paramendoni parti politike në pushtet. Në vet faqen e tyre zyrtare nuk kanë email për kontakt. Pa ju lutëm, ku gjindën këta njerës? Po bra. Ku gjindën këta njerës? Unë i shkruaj kryetarës se Zvicrës e marë letrën brenda sekundit e marë letrën përgjigjen. Këta tonët i presë që 10 ditë që ju kam shkruar presë të përgjigjet dhe njëri prej atyre, asë njëri. Asë që marin mundimin. Asë që mundohen, asë që e kanë lezuar bile. Ama ne e majlë atës mund të më thonë se kanë marë, se e majlë i është i tilë. Ata mund të gënjen vetë vetën, jo neve. Mund të thonë që një letrë si kina marë në përmjet postës, ama ne e majlë unë e di se si funksionën, ne e dim sot si funksionën teknologjia. Vetëm pata të BDI-s nuk e kanë marë Peshqimi Demokratik për Integrim me më kthye përgjigja me automatizëm se ky e majlë nuk ekziston. E drejt. Andaj them se ata nuk kanë adresë e majlit. Edhe po, kjo është dhimta e jonë i nderuar, Aristotel, dhimta e jonë se unë e shof unë se kemi në kapacitet, e shof se ne kemi mundësi, e shof që duam. Jam, thash, jemi ne të gatshëm, beso që jemi të gatshëm financojmë me para, ta bëjmë atë programin kombëtar, program, libër. Po, bra. Ndërkohë që ne vëmë shpirtin mbi të gjitha, pastaj nëse ka shpirt kjo punë, ecën vetë nëse ka shpirt. Megjithatë, po, ketë sigurisht mirë, juve ju përgëzoj edhe një herë, me të vërtetë jeni duke bërë një punë të madhe, kjo është hera e parë që komunikojmë me shqiptarët në të gjitha vishet, edhe në Gadishu Ilirik, po edhe në diaspore, shofja nga Zvicra, nga Australia, nga Gjermania, paraqitën njerëz. Kjo neve na bashkon, ty të falenderoj shumë.
Edhe unë ju falenderoj. Edhe unë ju falenderoj, i nderuar, ju falenderoj shumë zoti Alisetar, do të jemi përsëri në këto komunikime të drejtë për drejta. Unë shumë ju falenderoj. Faleminderit. Ju uroj gjithë të mirë. Faleminderit dhe juve. Ndërkohë që kemi në linjë edhe zotin Sulejman Abazi, mirëmbrëma, mirëmbrëma. I nderuar, ju falenderoj shumë zoti Alisetar. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Sulejman. Jemi drejt për drejt në këtë emision, nuk e di nëse na keni ndjekur përmes medias, përmes komunikimit në internet ose në televizion. Tani jemi këtu në këtë emision për të diskutuar pikërisht për temën rreth programit partive politike dhe për çështjet kombëtare të cilat mungojnë te këto tek agjendat e këtyre partive tona politike shqiptare. Jemi në kohë zgjedhjesh. Ndërkohë që pas jush do t'i lëm radhë edhe Gent Jakupit i cili po na merr në të njëjtin numër ku ne jemi së bashku në këtë komunikim. Megjithatë fjala është për ju i nderuar dhe pastaj do mundojmë të lidhemi edhe me zotin Asip Demiri i cili na ka bërë disa thirrje po linja ishte e zënë në ato momente dhe do flasim edhe me Gent Jakupin, do t'japim fjallën edhe Gentit për të komunikuar. Atëherë fjalla është për ju nderuar zoti Sulejman Abazi. Ju përshëndes nderuar Aristotel, përshëndes të gjithë folësit, bashkombasit, e kam ndjekur emisionin që nga fillimi, i kam dëgjuar pothuajse të gjithë miqtë e vjetër që folën, u prezantuan këtu. Me thëmë të drejtën, nga folësi në folës, rritet ana emocionale për shkak të seriozitetit dhe të përgjegjësisë me të cilën të gjithë miqtë dhe shokët parashtrojnë problemet që kanë të bëjnë me programet politike dhe me çështjen kombëtare shqiptare. Kjo vërtet është një gjë e mirë dhe është një gjë tepër emocionale. Në qoftë se këto përgjegjësi, siç flasim këtu dhe i trajtojmë këtu problemet, do të reflektohesh edhe në politikë bërjen shqiptare, atëherë pse jo mund të kishim dhe një situatë tjetër politike dhe shoqërore në trevat tona. Për temën që ju shtroni, unë do thosha që partive politike në territore shqiptare ju mungon baza ideologike e programeve të tyre. Shumë prej tyre nuk kanë as program, si që tha parafolësi, por baza ideologike mungon dhe në thelb të kësaj baze ideologike është vetëm programi i rilindjes, programi i lidhjes shqiptare të Prizrenit, i cili duhet marrë, duhet përshtatur dhe duhet zbatuar në kushtet e situatës së sotme dhe të perspektivës. Dhe këto mundësi janë. Brenda këtij programi, brenda kësaj baze ideologjike duhet që të zhvillohen interesat kombëtare të popullit dhe të kombit shqiptar. Dhe më tej akoma, partitë politike kanë për detyrë ato që marrin pushtetin, që këto interesa kombëtare të harmonizojnë në interesat të shtet me interesat shtetërore, në mënyrë që të gjitha institucionet përfaqësuese të popullit shqiptar, të interesave të popullit shqiptar, të ecin paralelisht për të realizuar këto interesa hapasapi. Me thënë të drejtën, pushteti politik në territoret shqiptare, kudo ku bën zgjedhje, është kthyer si një qëllim në vetvete dhe nuk është një qëllim që t'i shërbej pikërisht saj baze ideologjike kombëtare. Dhe kjo është një fatkeqësi për ne. Ne kemi përvojë negative deri tani në fushatat tona zgjedhore, në paraqitjen e programeve të partive politike, sepse ato nuk kanë dallime majtas dhe djathtas. Në territore shqiptare mungon e djathta tradicionale që do të ishte një kundrapesh si një avangardë fuqishme që ka dhënë kontribute për çështjen kombëtare. Nëpërmjet bajraqeve, nëpërmjet fiseve, nëpërmjet krahinave, nëpërmjet figurave popullore, nëpërmjet tribunëve popullore, ashtu si kundër në krahun tjetër e majta, e cila duhet jetë një majtë e qëndrës ku të ketë programin veçanërisht social dhe kombëtar. Po këto gjëra tek ne mungojnë dhe kjo është një përvojë negative. Partitë politike në territore shqiptare nga pasuri kombëtare janë kthyer në falanga, të cilat kanë kthyer marrjen e pushtetit si qëllim në vetvete. Dhe kjo është fatkeqësi. Pra këto parti politike nuk mund t'i quajmë më pasuri kombëtare përderisa e kanë kthyer pushtetin si qëllim në vetvete të një grupi të caktuar njerëzish, të klaneve të caktuara që në fund fundit prapavia dhe tyre nuk dihet se ku i kanë. Pra, gjithë kjo situatë politike, e thënë me pak fjalë, ka shkaktuar një krizë të fuqishme, shumë të fortë, midis popullit dhe politikës.
nga një anë është populli që mendon ndryshe dhe nga ana tjetër është politika dhe këto parti politike që mendojnë dhe veprojnë ndryshe. Pra, shkurt dua të them që programet politike që paraqesin partit jashtë bazës ideologjike të lidhjes shqiptare të Prizrenit nuk janë gjë tjetër veç se janë një fasadë, janë një demagogji dhe janë një hipokrizi për të hedhur hir syve popullit dhe për ta shfrytzuar popullin dhe pasuritë kombëtare të këtij vendi në interesa të tjera. Pra kjo është fytyra e vërtetë e politikës shqiptare. Po. Ndërkohë që po nderuar po, se ndër prova fjalën, po. Do të marr një shembull konkret, duke mbështetur mendimet e zonjës Çeliku, po. Do të marr një shembull konkret për analizën e raporteve politike dhe programeve politike në Maqedoninë e Veriut. Pastaj ju krahasimin mund ta bëni edhe vetë. Shikoni se si përsëritet një rast i veçantë unikal në politikën gati-gati botërore, ku brenda për brenda politikës bashkohen në pushtet parti politike dhe marrin pushtetin dhe drejtojnë shtetin që kanë programe të ndryshme në konceptin nacional. Në qoftë se do të shikonim realisht çështjen e pushtetit në Maqedoni, do të ishte shumë e logjikshme që pala shqiptare duhet të ishte unike, sepse ka brenda interesat kombëtare, ka brenda interesat e një populli që nuk përputhet me etnin tjetër. Zoti Abazi. Zoti Abazi. Ju kërkoj ndjes, është momenti ku të futim në këtë moment të kësaj bizede që ju na keni çuar. Meqenëse përmendët edhe Bashkimi Kombëtar, fjalën e Zotit Ukshin Hoti, i cili ka shkruar, do më lejoni 2-3 minuta sa ta lexoj fjalën e Zotit Ukshin Hoti, të tik shqiptari kaq të madh, i cili kaq drejt e ka përcaktuar të që ju sapo that tani. Bashkimi Kombëtar kur nuk duhet të vullnetohet dhe të argumentohet si çështje force dhe muskujsh, por gjithmonë si e drejtë. Bashkimi Kombëtar nuk është një kundër në thonjza, por gjithmonë për të mirën e në thonjza. Madje edhe gjermanët kur bashkuan, thot ai, nuk rahin gjoksin, por e argumentonin bashkimin e tyre në funksion të forcimit të Evropës. Bashkimi shqiptar nuk duhet të bëhet për inat të askujt, por për shkak të së drejtës së shqiptarëve. Shikoni se çfarë fjalë të mëdha që po thot. Neve nuk na konvenon xhungla. Neve na duhet paqja dhe Evropa. Çështja shqiptare nuk duhet të kuptohet si një qëllim i maksimizimit të fuqisë dhe si projekt i mundësisë për të përballur me të tjerët në një kuadër pa arbitër, në kuadrin e xhunglës. Një vizion i tillë politik jo vetëm është papjekuri, por me pasoja fatale për kombin shqiptar. Kështu që veten nuk e shiknin as gjermanët kur donin të bashkoheshin në fillim të viteve 90 dhe pse janë kombi më i fuqishëm evropian dhe ndër më të zhvilluarit në botë. Çdo analizë nga çfarëdo aspekti në instancën e fundit nuk mund të mos reduktoj çështjen shqiptare në nevojën për bashkimin e trojës shqiptare në një shtet të vetëm shqiptar. Dhe çdo analizë nga çdo far aspekti në instancën e fundit nuk mund të mos e reduktojmë problemin shqiptar në nevojën për barazimin e shqiptarëve me popujt e tjerë në çdo aspekt, por mbi të gjitha në aspektin e zhvillimit. Kurse në gjyq ai u shpreh: populli shqiptar duhet bashkuar, këtë e dinë të gjithë dhe askush nuk e konteston. Ai duhet bashkohet për shkak se është njeksuar në planin shpirtëror, e ka një gjuhë dhe një kulturë dhe një histori. Për shkak se është popull i vjetër evropian i Ballkanit, i cili që herët ka demonstruar pjekurinë e vet shtet formuese, për shkak se gjithashtu që herët e ka arritur nivelin e dur të vetëdijes politike për veten, për vendin dhe për interesat e veta në rajon, dhe për shkak se e ka dëshmuar në mënyrë të lavdishme dobishmërinë e vet në të gjitha planet e bashkësisë evropiane të popujve. Ai duhet të bashkohet, por edhe për shkak se e drejta për vetëvendosje është njëra ndër arritjet qendrore të qytetërimit evropian, e drejtë të cilën vet ajo e ka proklamuar dhe e cila më asnjë populli në Evropë nuk mund t'i refuzohet apo t'i mohohet. Pra nuk mund t'i mohohet as populli shqiptar. Populli shqiptar i duhet një gjë e tillë që të mund të zhvillohet vet e më tepër të arritur nivelin e përgjithshëm të kësaj bashkësie. Me çështjen shqiptare zgjidhja e drejtë është e lehtë. Konceptualisht, shqiptare vetëm duhet të kthehet ajo që është
parë. Shqipëria është një vend i vetë, është vend i vetëm në Europë që kufizohet thuajse nga të gjitha anët me veten e saj. Prandaj, duke u bashkuar, ajo bëhet vetvetja dhe nuk i hyn kujt në hak. Bashkimi Evropian dhe Bashkimi Kombëtar duhet të jetë hapi parë drejt besë. Pa shqiptarë të bashkuar nuk mund të ketë Evropë të bashkuar. Bashkimi Kombëtar Shqiptar i ndihmon Bashkimit Evropian. Kjo është teza Aukshin Hotit e cila është aktuale, dashur miq, edhe sot kur politika zyrtare shqiptare në Shqipëri e Kosovë e kanë përmbysur këtë tezë. Teza e tyre është BE-ja si kompensim për mos bashkimin kombëtar. Do të bashkohemi në BE, thon ata, kurse Aukshin Hoti thot BE-ja bashkohet në bashkimin ton. Bashkimi shqiptarëve është i rëndësishëm, njësoj si ai i gjermanëve. Nëse ne nuk hyjmë në BE si shtet me dinjitet, do të mund të hyjmë pra vetëm si refugjat dhe ky ajo që doja të sillja në vëmendjen e çdo kujt dhe të madhin dhe gigantin e mendimit shqip zotin Aukshin Hoti, atë njerëz që ende nuk dihet se ku ka përfunduar dhe ku është, që askush nuk e ka kërkuar përveç njerëzve që e kanë dashur, përveç shqiptarëve që e kërkojnë ende dhe thrasin për të, të këtij zëri që është një nga zërat më të fuqishëm të shqiptarisë që jo pa qëllim propaganda serbe dhe slave e zhduki na kjo bot. Nuk e dim se ku përfundon, se ku është pra zoti Aukshin Hoti. Ja pra, sa fjalë të mëdhaja kanë nxjerrë ky njeri, ky gjeni, i cili me kaq optimizëm, me kaq aktualitet i ka shprehur dhe i ka treguar kaq bukur dhe kaq mirë këto fakte të cilat nuk kanë vend më për asnjë lloj argumenti, vetëm për mirë kuptim. Nuk e di, zoti Abazi, ju kërkoj ndjesë që ju ndërpreva, por mendoj se duhet lexuar fjala e tij. Ne këtu solëm, rinjallëm për pak momente zotin Aukshin Hoti, por ishte një diçka e domosdoshme për ta bërë këtë gjë. Ju bëtë shumë mirë që e solët këtë përcaktim, këtë analizë që ka bërë Aukshin Hoti, filozofi më i mirë moderni i kohëve, në dhe në shqiptarë, dhe në mënyrë të përmbledhur këtë fjalë të Aukshin Hotit e ka dhënë në intervistën e fundit edhe akademik Recep Qosja, duke nxjerr kujtesencën e të gjithë kësaj fjale të Aukshin Hotit. Pra, kjo fjalë nuk është për të kaluarën, po kjo fjalë është për të sotmen dhe për perspektivën tonë. Pra, i kohë më përpara na e ka dhënë orientimin perspektivë, duke u mbështetur sigurisht në atë që unë e përmenda në platformën kombëtare të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Kjo platformë për ne shqiptarët është një amanet, por në fundit ky përcaktim që bën i madhi Aukshin Hoti nuk është gjë tjetër veçse ka dhe pamjen e që denoncon atë fytyrë reale, konkrete të Evropës së kaluar, po dhe të Evropës së sotme, e cila nuk e kupton që nëse shqiptarët do të jenë të bashkuar, i bëhet nder Evropës. Nëse shqiptarët do të jenë të bashkuar, i bëhet nder Ballkanit. Nëse shqiptarët do të jenë të bashkuar, u bëhet nder popujve që janë në kufi me të, edhe malazezve, edhe serbëve, edhe bulgarëve, edhe grekëve. Pra ta kuptojmë në thellësi mendimin filozofik të këtij njeriu të madh për të kuptuar perspektivën tonë. Pra ju bëtë mirë që e dhatë këtë. Unë jam përpjekur që ta trajtoj dhe kam përmendur kujtesencën e filozofit të madh, po dhe intervistën e profesor Qoses në botimin e fundit që kam nxjerr. Megjithatë pak po flitet, por në fund fundit është një përpjekje që është bërë dhe ndoshta koha do ta nxjerr në dritë. Edhe pse mungon si thua marketingu, mungon reklama, mungon përgjësimi, por gjithsesi koha do ta nxjerr në dritë. Është një kontribut modest për të cilën të tjerë njerëz më të mirë, më të zot, më të aftë do ta çojnë edhe më përpara. Nuk e thash këtë sepse ka dalë një botim mbi strategjinë kombëtare, por e thash që është vazhdim i mendimit filozofik të njerëzve të mirë që kanë nxjerr ky komb dhe që kanë sakrifikuar edhe jetën për këtë komb.
Dhe kjo është e bukura dhe e mrekullueshmja e kësaj që lexuat juve. Në fakt edhe botimi juaj, edhe botimi juaj është shumë e vlerë dhe ja vlen të analizohet dhe të shikohet nga të gjithë shqiptarët dhe shqiptarë dashësit mbi të gjitha, për të marrë si një dokument bazë për zhvillimet e ardhshme. Është diçka që nuk mund të lihet pa u marrë në referencë dhe besoj se gjithë mund ta kenë librin tuaj, mund ta kenë atë pasi ai ka dalë në shtyp dhe aty ju keni shpalosur vërtet disa fakte, disa renditje, disa rregulla të cilat na vlejnë për të zhvilluar si komb. Nuk e di zoti Abazi, nuk do ta zgjas më shumë sepse duhet u lë radhë edhe telefonuesve të tjerë në aspekt të tyre. Ju përshëndes dhe vërtet nga mendimet që japin bashkombasit tan këtu janë mendime shumë e vlerë që na vlen për të konsoliduar dhe për të përsosur akoma më shumë mendimin ton në interes të çështjes kombëtare. Ju përshëndes dhe ju falenderoj për kohën që më dhatë në dispozicion. Ndërkohë që unë të falenderoj dhe ty nderuar, por edhe të gjithë telefonuesit që morën deri tashti, ndërkohë që linja tashmë janë të lira, çdo kush mund të marrë dhe të bëhet pjesë e emisionit për të komunikuar në vijimësi. Në linjë kemi, me sa duket, kemi Gentin, mi mbrëma Gent. Mi mbrëma Aristotel, mi mbrëma të gjithë trojeve shqiptare që po na ndjekin në këtë moment. Po, mi mbrëma. Nuk e di nëse na kanë ndjekur gjatë emisionit. Po, pa tjetër që po dhe bele ka qenë një tem, një në radhë parë dhe përgëzoj për një tem shumë të rëndësishme, e cila është tema më e rëndësishme e mundshme që mund të ngrehet për diskutim. Sepse, duke qartazi, të gjitha partitë politike aktuale qofshin ato në Kosovë dhe qofshin ato në Shqipëri, duke qartazi armistia e tyre ndaj popullit shqiptar, sepse asnjë si që parashtruat edhe vetë ma përpara, nuk e ka në programin e tyre bashkimin e kombit tonë. Sepse, këto duke në qatazi, duke bërë popullin shqiptar një hemrena trojeve shqiptare që të duaj, me motin të interesoj qështja kombëtare këtyre partive kriminale. Pra ndaj, unë e kam pasë thënë edhe ma për para, gjëja më kërësore që mund të ndodhi kombit shqiptarë është bashkimi i trojeve me Kosovën, njërë për gjëja parë të bashkojve me Kosovën. Kjo është programi kërësor, ne unë si kryetari Lëvizjes Revolucionare Shqiptare, programi dhe pika e parë është bashkimi i trojeve shqiptare. Bashkimi me Kosovën duhet të ndodhi urgentisht. Shqiptarët duhet të adinë se të gjitha qeverit qofshën ato në Kosovë ose në Shqipëri nuk e kanë vunda një heruin në zjarë sepse janë qeverit u heqëra nga klinikat e ndryshme për mbajtjen nën pushtim popullit shqiptarë. Ashtu si që ka ndohë gjithmonë. Prandaj, unë jam i vendimit që shqiptarët duhet të zgjohen një moment të më parë që t'japin drejtim kësaj situate dhe mos të dëgjojnë mos të çfarë thot Amerika apo Europa. Sepse politikat e tyre e kanë treguar në histori që kanë qenë antishqiptare. Kush e përçau në 1912 në Shqipërinë? Kush i përçau, kush i anatemoi, kush i fshehu të gjitha krimet që janë bërë nga grekërit në 1914? Është Europa ajo që janë askaloi, është Europa ajo që i fshehi të gjitha genocidet ndaj shqiptarëve. Prandaj shqiptarët duhet të jenë kush janë një moment më parë, që do jemi vetë ne ato që do t'japim rrugë zgjidhje situatës dhe çështjes kombëtare. Dhe ky është mendimi im. Duhet një orë më parë bashkimi i trojeve shqiptare. Unë i bëj thirrje që të bashkohemi si një trup i vetëm diaspora. Shqiptarët në Kosovë dhe në Maqedoni, shqiptarët dashamirës në të gjithë tredhat shqiptare, kudo që janë, të bashkohemi si një trup i vetëm dhe të bashkohemi kombin një orë më parë. Dhe të vendosim vetë për fatet tona, pa pasur në dispozicionin ton asë Amerikën dhe asë Europën dhe asë Rusin dhe asë një, duhet të bëjmë vetë në shqiptarë qështin kombëtare, sepse ashtu ka kuptim jeta dhe ashtu ka kuptim liria, kur i bënë gjërat vetë është 1 milion herë më mirë. Prandaj, kjo është opinioni im, është një tem shumë rëndësishme që keni ngritur, nderuar i sukses dhe të jam shumë një njohës për këtë tem më rëndësishme që keni ngritur. Po, pra. Dhe duhet një orë parë bashkimi kombëtar. Ky është qëndrimi që mban Lëvizja Revolucionare Shqiptare dhe kjo është në pika e parë fare.
Do më thënë që ne kemi tek programi jonë, bashkimi kombëtar. Dhe këtë shumë shpet do mundohemi të realizojmë dhe do krijojmë celulat tona në Kosovë, në të, dhe marë tredha shqiptare që kjo gjë të ndodhi në realitet dhe jo vetëm thjesht të ngelet një bisedë në radio, ose në një koment në Facebook, ose një artikull diku tjetër. Kjo do bëhet realitet. Dhe këtë gjë, Lëvizja Revolucionare Shqiptare do të organizoj shumë shpejt. Prandaj, ju jam shumë faleminderit që ma dha fjalën. Po, e mirë, unë ju falenderoj nderuar, ju falenderoj, do t'jeni gjithmoni ftuar në këtë emision. Me gjitha të, do të vazhdojmë edhe me të tjerë të ftuar, me të tjerë njerës që kemi në transmitim, por gjithsesi kemi një telefonat nga brenda. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Po ju dëgjojmë. Nga puna merë nderuar? Nga Tirana. Nga Tirana, po ju dëgjojmë. Diasporës, ku po trajtoni programin parti politike për çështjen kombëtare. Nga zëri më dukeni si deputeti, se te ky numër nuk... Unë jam Kostaj Papa, deputeti Tiranës. Po, se te ky numër, te ky telefon nuk ja kam regjistruar numri. Po, zoti Kostaj, kërkojmë djesë që nuk... E rëndësishme është të bëjmë detyrën dhe të përgjigjemi interesave të publikut dhe çështjes kombëtare. Po, mund të ngrini pak zërin, të flisni pak më lartë, se dëgjojeni shumë dobët, në fakt, por... Më mirë është këtu? Po, ndoshta jeni me kufje? Jo, direkt për balë me celularin. Dakord, atëre po ju dëgjojmë. Dëgjojmë disa nga paraportit, mi të ndërruar, po? Dhe Suleman Afazi, dhe ata përfaqësues të tjerë që folën nga trojet etnike, është i rëndësishëm që në programin të partive politike jeshtë nëtruar për zgjidhje dhe programin qështjes kombëtare. Në qështja kombëtare nuk është jeshtë një problem, është jeshtë të rësi problemet. Ku ka të bëj me zgjidhje në qështjes të trojnjeve etnike, me zgjidhje të problemeve që mbarë me vete emigracioni dhe diaspora, me qështje të frëndshme kulturës, artimin, arkeologjin, pa janë një mori kompleks, por më të mëdha dhe që kërkojnë një zgjidhje më të shpejt, janë ato probleme që kanë lidhje me trojet etnike, dhe mos pas problemet të Kosovës, çështja e Kosovës lindore, dhe aq më tepër e rëndësishme është çështja e Çamorisë, një çështje madhore, për arsye se special për një territor të rëndësishëm me përmasat e Kosovës dhe më tepër. Po. Do të thale sa pak te mënyra se si paraportit apo dhe njerëz të tjerë përpiqen të flasin dhe të japin mesazhet e tyre në emisione. Po. Ka atë momenti që për çdo fjalë që flasim duhet të mbajmë përgjegjësi. Dhe kur çdo që merr kurajon të flasë, audicionit në radio, televizion apo kudo, dhe kur i drejtohet publikut, për çështje kaq të rëndësishme, duhet të jetë shumë i kujdesshëm dhe me shumë fakte. Unë do të ndalim në diçka konkrete për shembull. Nuk e pranoj, dhe nuk do të thosha asnjëherë që nuk ka në programet e partive politike çështje ose pika të caktuara për çështjen kombëtare. Nuk është e vërtetë. Jam të akord që politika shqiptare në Tiranë, Prishtinë, Shkupa, apo kudo, ka luajtur me qështjen kombëtare për interesa votash. Dhe me që jemi dhe në pragë zgjedhjes, dhe në Shqipëri një kjo gjëndodh. Por, folësi nuk mund të thot, ku do thot që nuk ka marrë askush, ose asnjëra parti nuk ka, duhet të ndalet konkretisht në njërën parti në tjetër, për që kjo parti ka në programin e saj. Sepse, unë po të them që në programin që është pallur nga Koalicioni Bashkimi Popullor e Emigracioni, Ora e Shpresës dhe Konservatorët, në 10 pikat e programit themelor, 3 apo 4 pika janë për çështjen kombëtare. Dhe të orën do ju e lexoj. Po ndalim në fillimisht në përgjithësi. Nuk e di nëse dëgjojmë apo jo. Po ju dëgjohesh pak dobët, po dëgjohesh gjithsesi. Atëre, vazhdojmë. Pra, duhet të flasim me fakte. Po kështu dhe për partitë politike në Maqedoni apo në Prishtinë apo
duhet theksuar të metat në mënyrën e realizimit apo përdorimin e saj për interesa politike, çështja kombëtare. Por jo se në programet e partive shqiptare kudo në shtetet ku ka shqiptar, nuk është përdorur dhe nuk është i përmendur apo nuk është i programuar në programet politike të partive. Konkretisht që undara me që jemi në rastin konkret dhe me që unë jam një nga bashkë drejtuesit e të vetmit koalicion opozitar të vërtet, por ju them, pika 2 e programit themelor është çështja kombëtare si kërkesë e jona, pra shtrimi i çështjes kombëtare si kërkesë e këtij koalicioni për zgjidhje të çështjes kombëtare. Pika e 5 e si programit me 10 pika themelore është emigracioni dhe diaspora të jetë pjesëmarrëse në zhvillimet në ardhe. Pra, të përdorim të gjitha resurset dhe të gjitha mënyrat që të realizohet pjesëmarrja dhe ndikimi politik në ardhe, të emigracioni dhe diaspora janë premisa, janë tashi, janë cilësi, janë ndikim në progresin, integrimin dhe zhvillimin e ardheut. Po. Ku klasa politike 30 vjeçare. Ndërkohë në linjë kemi edhe zotin Asip Demiri nga Australia. Më lejoni para se të filloj zoti Demiri, po, përmend akoma edhe dy pikat. Edhe dy pikat, po. Zoti Demiri, ju kërkojmë mirëkuptimin tuaj, ta presim të thotë edhe dy pika po, zotin Kosta dhe pastaj do të jeni ju direkt. Qëndroni në linjë nderuar. Ku jemi trejt? Po. Bashkëtojmë dhe me zotin Demiri. Atëre, në pikën 6, po, programit themelor të këti koalicion, të këtaj aleante, po, integrimi perdimor dhe integrimi mbarë shqiptar të ndodhin një kosisht. Kjo është qështje shumë e rëndësishme, se flasim për integrimin e Shqipërisë në perëndim dhe flasa politike nuk flet për integrimin në shqiptar. Si do realizohet ki? Së do e lëmë shqiptarët të ndarë në 5, 6, në 7 republika? E drejt. Pra, dhe kjo pikë fletë që është pjesë e qytetës kombëtare. Atëherë ndalemi te pika e 9, flasim për, që them që dhe kjo pikë është në kadrin e qytetit kombëtar, sepse vetë fjalë për mbrojtjen e dinjitetit njerëzor dhe mbrojtjen e shtetit shqiptar kudo që jetë. Fillimi i realizimit të qytetit kombëtare në diaspor, po dhe në trojet etnike, fillon nga mbrojtja e shtetit, nga mbrojtja e antarit të kombëtisë tonë. E drejtë. Mirë, unë ju falenderoj nderuar, ju falenderoj që t'i lëmë hapësirë pak edhe zotit Asip Demiri. Dhe mund të jemi në vazhdimsi. Po, patjetër. Për të folur për çështjet e rëndësishme, do të them që funksia kombëtare shqiptare nuk është më thjesht çështje shqiptare. Jeni gjithmonë të mirëpritur. Është një çështje që duhet të shtrohet patjetër për zgjidhje, për të zgjidhur situatën që ka dishullin i lirik. E kuptoj. I do të jeni gjithmonë të mirëpritur dhe do të vazhdojmë tani me zotin Asip Demiri. Ju falenderojmë nderuar. Dhe unë ju falenderoj. Atëherë zoti Demiri, nëse na dëgjoni. Unë ju dëgjoj nderuar, ju më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë mirë, po. Ju përgjigjoj për emision edhe një herë, komplimentet më të prezente nga Australia, është një qëllim, një emision shumë i qelluar dhe me shumë parafolës që meritojnë respekt. Po, kishim shumë bashkëfolës që ishin njerëz të nderuar që nga zonja Gjula Çeliku, zoti Ali Setar Bojona, kishim zotin Ilaz Kadriu, kishim Dashamir Ruçin sigurisht dhe zotin Sulejman Abazi, por edhe folës të tjerë Gentin e kshumë rrallë. Me i datë, ju të gjojmë edhe juve jeni një nga shqiptarët më të devotshëm që edhe pse jeni largë në kontinentin më të largët të planetit në Australi, ma di aq largë sa që jeni dhe një ditë për përpara, sot ne jemi në datën 14, ju keni kaluar në 15 shkurt aty, ne jemi në darkë, ju jeni në mëngjes aty. Kështu që ju falenderojmë që bëni pjesë e emisioneve tona dhe ju dhe jeni gjithmonë në ndjekje të zhvillimeve kombëtare, jeni gjithmonë aktiv jo vetëm tek emisioni jonë, por edhe në shumë emisione të tjera ju shikojmë dhe gjithmonë në përpjekje për të bërë më të mirën për shqiptarin dhe për të treguar diçka dhe për të dhënë kontributin tuaj intelektual në këtë drejtim. Atëherë po ju dëgjojmë nderuar. Mediumi
Shqiptarët janë e vetme vetur me cilën ne mund të deportojmë mesajin tonë tek opinioni. Dite ka paraforësit pak me të cekën shumë bukur, mungesë e informimit, mungesë e informacionit për opinionin. Ne nuk mund të adresojmë asë një problem, ama të harrojmë fare këtë ide se ne mund të adresojmë dhe problem pa pasur, pa patur për opinionin vërtet informacion. Ndryshin nga dizinformim me cilat janë të mbushu për mbushu shumë nga mediumet tonë që janë për të ardhë keqë, si në dhe posit mos në diaspor, ku ato mediumet të pakta që janë kidnapojnë nga inteligjentët të ndryshëm, ku pasat të kryojnë strukturat të krimit edhe kështu me radhë, ka shkisin popullin në përmes koncepte dhe aktivitet ndryshme që e kryojnë kauzës komptare si një pront të tyre private dhe personale të fitime dhe marramense për gjemat të tyre. Por ju pak më erdhë miku im se këtë lezuat shumë me koreksit madhe, disa nga deklaratët dhe ushinotit, duhet të seki dy pika këtu shpejt e shpejt, njëra është kam derin që gjallë që gjallë të kushërin e ushinotit dhe ushinotit kam kërën me vërë, kam në fakt në vajgjën time për gati 20 vetë kom shi, zotë një sufoti. Por ajo që është që vlenë seku këtu është që shteti shqiptar, por ne si shqiptar në përgjithësi, kudo që jemi, e dim që ushinoti është zhdukur nga lufta e Kosovës dhe për këtë figur ka shtë ndritur, nuk e ceki asë një instruksion, asë një president i Kosovës a i Shqipëris, por asë një organizat apo shoqat, apo që të ka dush nga diaspora, ku do që të kemi një koordinim që këtë figurë të dritur mos e lejëm në rësirë. Kjo të regon një indikacion shumë shumë qarë se sa të pa organizuar dhe sa të pa afse, sa inferior politikisht jemi neve, që kemi këtu një problem të madhë për të duhet të adresuar. Pika tjetër është mikuim dje që neve nuk do më këtë asë njëherë, dërisa neve kemi bler edhe për hamat korrupsionin që na kanë servuar politikanët, duke na instaluar një sistem zgjedhor kështu si është, duke u zgjedhur qeveritar dhe pushtetar me rreth 10-15% të votave, edhe më pak pas sa kur vjen deri tek zgjedhja e qeverisë me rreth 5-6-7%, ku më se rreth 90%, më se 90% të votuese potencial nuk e votojnë këtë pushtet. Nëse ka njëri që do të mbinim nuk është idiot i cili mendon se një qeveri apo një struktur politike, që në fakt vetëm banda kriminale tipike, do të qeverisë në interes të vendit ku zihen me rreth 5-6 apo qoftë 10%, kurse 90% i kanë bojkotuar, kjo është një tmerr i tmerrave, por kjo është diçka tjetër. Mikuim, Sa për këtë diasporës, e vetë me shëqatë dhe e vetë me Lëvizi që e Lëvizi. Lobbying që ka për punë për qështë komtari që ka ditë e disë të bëjë, është Liga Qezare Shqiptare Amerikanë me në krye Gjazë dhe Gardin. Tjera që vetë në që po dhe unë jam si ato, unë bëjë lobbying për këtë në krejtë kota. Nuk ka fare letët e asë të seke, sepse nuk e din këtë fenomen që në fakt të kontrolon botën. Në anën tjetër miku im, një indikacion unë dëgjova me vëmendje zonja nga Maqedonia, që është nga Gazajazi i Ali Ahmeti që ashtu, por di që nuk kanë qëndrime të njëjta. Dua të them këta që ajo është Gazajazi i Kërçovës nga Postresi Manastirit, qytet alfabetit. Nëse neve duhet të bëjmë një matje politike shqiptare, kjo e sqaron çdo gjë, gjendja në këtë shtet. Aq artificial pa pikën e identitetit kombëtar dhe neve pala shqiptare jemi pozicionuar në një pozicion aq të turpshëm, aq inferior, që një pali që nuk ka as emër, as flamur, as gjuhë, që të konstatosh në këtë shtet që gjuha zyrtare që nga gjuhë makedonase është edhe më absurde, si ku të thua që në Australi flitet gjuha australishte, ose në Amerikë të gjua amerikanishte. Jo, kjo gjua angleze, shumë thjeshtë. Dhe neve, si popull autokton, kemi dështuar ta vëmë të avëllin, ta sekin fare autoktonin tonë. Ne merëm me pasojt të tyre non-stop. Ato në vra bëgëtër, në epitatë, bëgëtër. Burgosi një zërë me qindra vite burgim dhe nuk ka një zë nga politika shqiptare, nga kryeministri, prezidenti, i kujmi dashur. Ne kemi probleme serioze. Ne duhet fokusemi në problemet, jo në pasojt e problemet. Ne kemi problemet tek struktura politike, si o struktura politika jo në trojët tona, dhe nisa neve nuk e vëmë gjishtin
Pikë është problemi, mund të flasim për pasaj, pasaj, deri sa atje tjeta. Po kjo është këtë e kodë. Problemet mi ku imi janë, si është kjo e struktura politike në drojtë tona, me investime që po deklerojnë nga dita në ditë në republike. Ka ardhë kua të vijet gishti në plagë, apo jo, ka ardhë kua të vijet gishti në plagë dhe të tregojt të defekti aty ku është, ndryshe nuk mund të riparohet, apo jo. Ndërkohë që në linjë kemi që mos merri shumë pasohet, pasohet janë krejt rezultat i neglijencës tonë, i paaftësisë tonë, i një politike absurde, mos të vetëm inferiore, përpara edhe një pale që mikrim ajo sotel. Po pra. Nuk kanë as kish autocefale, nuk kanë as flamur, nuk kanë as emër, nuk kanë as gjuhë. Exact. Kurse ne jemi popull autokton, edhe ne vetëm popullsi nuk rabi drejta. Po ti je idiot i më madh, se ke lejon që ai të vinë në shtëpi. Po pra. Të vasi familjen tënde, të plashkish shtëpinë e ti thua, ai ju nuk më të drejt. Po ai thotë nuk ka të drejtë, do vllai më dashur. Ata të kish shtëpinë. Ti bënoj zonë, thosë, "Ej, kjo shtëpia ime." Nëse ti nuk i lezosh shtëpinë tënde, mos pëti që ajë duti, të t'jami të drejta. Kështë absurdi maj marë. Po, nuk pra, e bia e s'jarova mirë. Je ke s'jaruar shumë qartë, shumë mirë. Ndërkoj që në linjën tjetër kemi dhe zotin Jurgen Vladi nga Amerika, do më thënë nga poli tjetër ku ju jeni. Ndo shta 24 orë më mbrapa se sa jeni juve. Përshëndetje zoti Jurgen. Përshëndetje zoti Aristoteli, përshëndetje gjithë dëgjuesve, përshëndet edhe mikun edhe parafolsin në ndej nga Australia, nga manastiri ynë. Ju uroj çdo të mirë. I dëgjova me shumë vëmendje të gjithë dëgjues, të gjithë parafolsit. Do të ndaleja dikun në lidhje me lëvizjen revolucionare të zotit Genti Jakupi. Po, po. Do është atë se si mund të më sqaroj ai ose mund të afusin në linjë të është atë di diçka më të detajuar në lidhje me formacionin e ti politik, të është atë di më shumë në lidhje në qëpëse informacion politik po, është ende, registruar ende nuk është, jo, nuk është i registruar dhe ende nuk është një informacion politik, por është një lëvizje që po mundohet të arrit diçka përmes një grupimi njerëzish aty në Angli edhe në vendet e tjera të Evropës. Ndërkohë zoti Demiri, ju unë do të shkëputem edhe me zotin Demiri pasi ka shumë zhurmë telefoni dhe interferon. Ju falenderoj zoti Demiri për telefonatën tuaj, edhe një herë ju falenderoj dhe që të vazhdojmë me zotin Jurgen Vladi. Atëre po, më duhet t'ja mbyll sepse kishte shumë zhurma dhe nuk mund të dëgjoj pastër telefonata juaj. Atëre, për sa i përket Gentit, Genti është një djalë që është në Angli, një prej Kuksit me Sadiun, mos qofsha e gabuar, por që është në veri dhe në Angli dhe aty me një grup shqiptarës të tjerë është dhe ka formuar një lëvizje që e ka quajtur lëvizja revolucionare shqiptare dhe mendon që përmes revolucionit mund të ndryshojë gjendja në Shqipëri. Por megjithatë ende nuk është formuar si parti politike sepse janë ende në hapat e para ndoshta. Tani të kisha një pyetje edhe personalisht sepse është edhe një tjetër një seko që është shumë i Kush? Kemi një ndërprerje. Kemi një ndërprerje me Amerikën. Shpresojmë që të rikthehet linja sepse ka një ndërprerje e cila ndodh kur janë distanca të larga, por ndoshta ndodh edhe kur personit i bie telefoni nga në një drejtim tjetër. Megjithatë do të përpiqemi të rikthehemi, ndërkohë që në linjë do të mundohemi të sjellim edhe zotin Dashamir Uruçi, nuk e di pse jemi shkëputur. Në rregull, jemi i falenderojmë dhe zonjën Gjula Çeliku e cila edhe është shkëputur në linja. Ndoshta sot kemi prur shumë emra dhe i kemi lënë shumë pak kohë, ndoshta duhet i kishim lënë pak më shumë kohë. Unë kërkoj ndjes të gjithë të ftuarve tan pa përjashtim që domethënë në një farë mënyrë nuk i lam kohën e duhur që të shpreshin tamam, ndoshta ky gabim nuk do të përsëritet herës tjetër. Atëherë edhe një herë po mirpresim zotin Jurgen. Edhe një herë, atëherë edhe një herë zoti Jurgen, jeni në linjë?
Jo, nuk kemi lidhur akoma. Pra po thoshja që të gjithë të ftuarve tan, ndoshta nuk i nxorëm deri në fund të nxirrnin ato bizën e tyre, por që do mundohemi ta rikuperojmë për herë të tjera. Edhe një herë zot Jurgen jemi përsëri në linjë. Fal, është kam internet shumë të dobë, sepse ndodhem në një lokacion ku nuk kam shumë internet. A, kuptoj. Juve personalisht të gjithë dëgjuesve. Që të themelësh një lëvizje revolucionare, dusha të di çfarë ka lexuar zoti Jakupi dhe çfarë di nga revolucionet, me cilën revolucion ai do të përpiqet të na vijë në pushtet ose të përmbysë këtë pushtet, me revolucionin rus, me revolucionin kinez, atë meksikan apo atë algjerian. Janë forma të ndryshme revolucionesh dhe janë revolucionet e të pambaruara si zakonisht, apo ai mendon se duhet bën një revolucion me dorë. Duhet bën një revolucion me dorë që të ndryshojë mentalitetin e njerëzve. Revolucioni mendor kërkon 20-30 vjet që të kryhet, dhe tani vetë gjendja në Shqipëri, me sa pashun, nuk bëhet fjalë për një revolucion mendor personalisht, sepse edukimi në masë është shumë i dobët. Nuk di se si mund të shprehem. E kuptoj. Megjithatë, për mendimin tim rëndësi ka që mendon dhe beson se mund të bëj diçka. Pastaj çdo gjë ne mund të drejtojmë njëri tjetrin. Dikush që mund të ketë diçka jo të saktë, mund të, nëse ka dëshirën e mirë për të bërë diçka pozitive, sigurisht do ta kuptoj dhe do kthehet në një rrugë me shumicën që është duke bërë diçka jo individuale, por kolektive për të mirën e gjithë kombit shqiptar. Rëndësi ka kolektivizmi në këtë rast. Shumë e drejtë, do tjetë i mirë pritur, dhe unë në qofta se me gjithë men do të trokas dhe do të ndjeki në vazhdimësi, por aje që nuk më pëlqen është sepse ka bërë disa komente në lidhje dhe me Vjosa Osmanin, ku tha që Vjosa është një agjente amerikane apo ka një antipati amerikane, nuk e di nga se ka ardhur kjo. Gjithë këto të majtët ka një antipati amerikane. Ja, këto janë terma që duhet... Po pra... Nuk është e vërtet kjo, nuk e di se si kur ka ndërhyrë Amerika, ne dim historikisht që është me presidentin Wilson në vitin 1919 me konferencen e Parisit, kur vetë Amerika insistoi që shtetet e vogla duhet të ekzistojnë, duhet të kenë të drejtën e tyre. Ndërkohë që në koha e Wilsonit deri në kohët e sotme ka ndryshuar shumë. Ndoshta problemi që ndron edhe me ambasadorët e shumë që vinë në Tiranë dhe ngrënë rjetat dhe ikin në vend të ikin me peshë korrupsioni, ikin me rjetat me para apo me thas me siç po dalin zëra, se unë nuk i kam parë vetë me sytë mi, por që siç dalin zëra, dhe ikin me rjetat bosh dhe me thasët plot, thon njerëzit, ende nuk po mund të prononcohem lidhje me këtë çështje. Nuk mund të prononcohem lidhje me këtë çështje. Juve i dini më mirë ato gjërat. Faktikisht ambasadorët janë punonjës administrate të përkohshme që ato mund nuk do thotë që do të kanë 100% që shprehin opinionin e qeverisë amerikane në lidhje me një shtet. Ato kryejnë një funksion dhe si zakonisht kemi një shkëputje, zoti Vladi, por megjithatë kemi në linjë edhe zotin Begzat Baliu. Jemi rikthyer përsëri me zotin Baliu, ndërkohë që do të mirpresim përsëri zotin Vladi nëse rregullohet linja, që siç tha dhe ai ka me defekt. Edhe një herë ju kërkojmë dje zoti Begzat që ju ndërprerëm pak përpara dhe që nuk arritëm të komunikonim deri në fund, domethënë atë fjalën tuaj, pasi ju jeni një zë shumë i rëndësishëm i fjalës shqiptare. Atere... Falëndet, unë i dëgjova me vëmendje kolegët nga gjithë hapësira shqiptare dhe nga globi për çështjet që ata shtruan rreth çështjes kombëtare në programet e partive politike, dhe unë mos them me një fjalë që ato më shumë se çështje janë shqesime të tyre, shqesime individuale, shqesime kolektive të komit shqiptar, të cilat naturisht nuk po arrin të realizojnë as partit, as shtetet tona. Unë mund të them me një fjalë.
çështja kombëtare, kur nuk ka qenë një pozicion më të mirë në kontekst të strategjisë së zhvillimeve ndërkombëtare sot. E kjo do të thotë strategjive ushtarake dhe strategjive politike. Në hapësirën shqiptare dhe në hapësirën ballkanike është vendosur sot forca e NATO-s. Po. Domethënë ndikimi i dikush shumë sovjetik është zaventuar me ndikimin evropian dhe ndikimin politik evropian dhe me ndikimin ushtarak amerikan. Po, ky ndikim, më falni nderuar, ky ndikim a do të ketë a do të ketë refleksion tek politika shqiptare, pasi po shikojmë një politikë shqiptare për 30 vjetësh ende në vend ndërmuron me status quo të njëjtë ku populli shqiptar është gjithmonë në reprezalie ose në largim e sipër nga Shqipëria dhe këtu po synohet të vinë dhe popuj të tjerë që të popullojnë, domthonë ka dhe zëra sikur do vinë jo nga Bangladesh, jo nga Siria, ku dion. Sigurisht që do të kenë ndikim, në qofë se fjala jonë, fjala intelektualve shqiptar, është më e bashkuar, si që ishte e bashkuar në vitet 90. E më tej. Po? Ndikimi në... Po? Alo, po, kemi një shkëputje dhe me zotin Bekzat. Nuk e di, po mundohemi të rikontaktojmë prapë. Ndërkohë që kemi në linjë edhe zotin Jurgen Vladi. Po, zoti Jurgen. Nuk ishin. Po. Kishim një ndërprerje, po është kthyer përsëri zoti Bekzat. Po, zoti Bekzat, po ju dëgjojmë. Ne on them që ndikimi i tyre do të jetë i madh. Në qoftë se në programet e tyre krijohet hapësirë për frymën e rilindjes kombëtare, asaj rilindje e cila e ka bërë kombin, e ka bërë shtetin, e ka bërë gjuhën, e ka bërë identitetin kombëtar. Nuk mund të realizojnë këtë program partitë të cilat me vite vazhdojnë të mbajnë peng egon, me egon e tyre, me grindjet e tyre të përditshme, me gjendjen e tensionuar që mbajnë mrenda shtetit Kosovës dhe shtetit shqiptar dhe mbrenda hapsirës balkanike. Nuk mund të realizojnë këtë frym. Partit të cilat e mbajnë peng këtë frym duke u bërë penges herë njerit kra e herë krahu tjetër. Fryma rilindjes kombëtare nuk një frym të sëzjatës dhe sëmajtës, po një frym kombëtare, frym gjithë kombëtare, frym të institucioneve kombëtare, frym të vullnetit kombëtar, sepse vendin, shtetin e kanë bërë vullnetarët, idealistët e mëdhej shqiptar, jo tregtarët, jo ata që kanë vendosur interesat e personale, interesat grupore në vend të interesit kombëtar. Po pra, jo, këtë çështje do shtruar kështu. Duke qenë kjo gjendje në Ballkan, duke qenë me ndikim frima e evropiane, me politikës evropiane në Ballkan dhe strategjia ushtarake e NATO-s në Ballkan, ne nuk kemi çka kërkojmë më shumë. Vetë se ti kryim punë tona të vogël, dhe punë tona mrenda shteteve dhe mrenda hapsirave ku banojmë. Nuk kërkohet prej nesh të bëjmë kaqator, prej nesh kërkohet të bëjmë gjëra të vogla, bëjmë enciklopedinë kombëtare, bëjmë institucionet e kulturës kombëtare, bëjmë institucionet e tregun e përbashkët ekonomikë. Bëjmë, domethënë, nëse mund të quhet treg çdo gjë, të bëjmë tregun kombëtar të gjitha niveleve, të gjitha rrafsheve. Dhe jo të merremi me grindje të përditshme gjoja të sëmajtës ose të djathtës, sepse sot e djathta është trashëgimia më e madhe e ishtëmajtës. Edhe ishte majtës komuniste në Shqipëri dhe në Jugosllavi. Si mund të quhen ata fryme së djathtës? E majta është para se gjithash ose e qendrës, para se gjithash është janë parti të planit social, si themi, të një interes i kombëtar. Prandaj nuk është rastit që ato sot janë krye të qeverisë. Nuk mund të fitojë djathta me këtë frymë. Nuk mund, sepse më shumë se fryme së djathtës është demagogjia së djathtës. Ne s'po shohim këtë, ne s'po vrejmë këtë askund. Ne dim çfarë fryme ka djathta evropiane. E djathta jonë nuk ka të bëjë kurrë me të djathtën evropiane.
Prandaj mos e merremi me të djathtën me të majtën, po të merremi me kombin, me shtetet, me hapësirën tonë kulturore, ekonomike e politike. Le ta bëjnë, le të bëhet Tirana Piemonti i kësaj politike ndërkombëtare dhe le të bëhet Prishtina ndihmëse e saj, shtytëse e saj. Në fakt, të bëhet Shkupi e Ulqini pjesë e saj. Kaç na duhet? Në fakt, e kanë shansin partitë politike shqiptare, por që nuk duan ta shfrytëzojnë ndoshta për arsyet që ato i dinë, arsyet të cilat po na mbajnë peng gjithkohon. Kanë shansin dhe kanë kohën dhe nuk kanë shumë kohë. Nuk kanë shumë kohë. Po pra. Kota post-globaliste, po vjen ky virus global që ka kapur botën, do të ndryshojë shumë edhe në kontekstin politik, edhe në kontekstin ekonomik, dhe do të ndryshoj dhe do rrezikoj shumë kulturat e vogla, popujt e vegjël. Një prej aty në popujve të vegjël që mund të jetë i rrezikuar shumë krahas malazezëve e maqedonëve, popujt të tjerë, mund të jemi edhe ne shqiptarët. Prandaj një politikë e re, një politikë mbrojtjes globale, në të gjitha rrafshet, duke përfshirë para se të gjitha elementet anën fizike të qytetarit deri te ana gjyqësore, kulturore e tjera, na duhet sa më shpejt dhe sa më parë. Në çështë me këtë zhvillime ne vazhdojmë politikat partitë tona, atëherë mos sa përmendin kombin, le të merren me vetveten, po jo me shtetin dhe me kombin. Ësakt. Shumë sakt. Unë ju falenderoj zoti Begzat, ju falenderoj për këtë fjalë kaj të vlefshme që dhatë dhe për këtë mendim. Ju falenderoj gjithashtu për ftesën. Ishte zoti Begzat Baliu, i cili nga Zvicra po na merr dhe po na komunikon prap me mendimet dhe fjalën e tij kaj të vlefshme. Nga Prishtina, më falni, po. Nga Prishtina. Unë ju falenderoj gjithsesi. Ju falenderoj, i nderuar dhe do të jeni gjithmonë i mirëpritur në emisionet tona. Do të vazhdojmë me zotin Jurgen Vladi, të cilin jemi rikthyer përsëri. Atëherë edhe një herë zoti Jurgen, nëse më dëgjoni? Po, ju ndëgjoj, kam linjën shumë të dobët, ndoshta edhe mund të shkëputem edhe do t'ju kërkoj ndjesë të gjithëve. Unë që është e vërtet ta duke dëgjuar ato komentuesit të mëparshëm kanë shumë gjëra të qarta dhe të mirë shprehura. Mirë po, ajo që më shqetëson më shumë fakti është sepse janë të disorientuar në disa koncepte, or mund të thesha edhe lidhje. Po për shembull, jemi shkëputur përsëri. Ndërkohë po Genti, ju dëgjojmë. Atëherë doja të thoja edhe një herë për çështjen kombëtare, unë do i bëja thirrje faktikisht nga fundi i zemrës time, do i bëja thirrje gjithë. Po, jemi rikthyer përsëri me zotin Jurgen, jemi rikthyer përsëri. Po, nuk jam i qartë në lidhje me atë prononcimin tuaj zoti Aristotel, dhe unë nuk e di që është e vërtetë nëse ambasadorët vinë sidomos këto të Amerikës. Jo, nuk është se ka, nuk është se ishin fjalët e mia. Ja fjalët që thon njerëzit në përgjithësi, jo unë thjesht po them çka thon të tjerët për ta sjellë si argument, për ta kundërshtuar apo për ta aprovuar, po jo se i them unë se unë nuk jam askush që të përmend apo të kem kërkoj ndjes. Shansin të merrem me keni Po, ju dëgjojmë po? Kemi një shkëputje përsëri, kemi një shkëputje. Genti, Genti tani ju dëgjojmë, sepse kemi dhe një shkëputje me Amerikën. Doja të thoja Aristotel, që gjithë shqiptarët kudo që janë, duhet të kushtojnë një vëmendje të veçantë lirimit të Shqipërisë dhe Kosovës, lirimit të gjithë shqiptarëve, të gjithë trojeve shqiptarëve, nga armiqësitë e brendshme, sepse armiku i jashtëm si ka qenë më përpara gjatë luftës së Kosovës për ne ishte serbi dhe ka qenë edhe po ashtu dhe greku, por mos të harrojmë asnjëherë që armiqësitë e brendshme më të rrezikshëm janë partitë politike. Po pra, kjo është greku, serbi e të gjithë hedhin valle kur gjejnë mbështetje të politikës shqiptare. Dhe duke mbajtur peng kombin shqiptar kundrejt bashkimit kombëtar. E kuptoj. Ne duhet ta kemi parasysh. Dhe mënyra më e mirë e çrënjosjes së këtyre
nga pushteti i tyre aktual është duke lobuar të gjithë shqiptarët, të gjithë bizneset shqiptare kudo që janë në diasporë, të krijojnë një fond të përbashkët për çlirimin e Shqipërisë, Kosovës dhe bashkimin e trojeve shqiptare. Po ky çlirim mund të vi vetëm përmes pjesëmarrjes në politikë, përmes votës së nderuar. Beteja e Kosovës ose siç ka qenë beteja ndaj ushtrisë okupuese serbe. Mirë, po nuk është koha, nuk e di. Janë shumë herë më të rrezikshëm se sa të jashtë. Koha e betejës është për të votuar me votin nderuar. Shqiptarët duhet bashkojnë kokat që të bashkojnë dhe tokat. Bashkimi i kokave dhe i votave do të bëjë dhe ndryshimin e pushtetit dhe politikës. Kanë filluar në Shqipëri aktualisht. Mund ka marrë informacione personale, po? Dhe më thonë nga njërës të familjes time, që kanë filluar tuk i marrë në telefon për të ushit votat. Dhe më thonë ka fillu një tregti e votave në mënyrë sistematike në të gjithë Shqipërinë. Do me dhënë, kanë fillu për sëri për t'i treguar poplët shqiptarë dhe atyre që arrin të kuptojnë dhe që i kanë dy pika men në kokë, kanë arritur t'i treguen që Shqipëria s'ka pasur asë njëherë zgjedhje të ndershme dhe Shqipëria nuk do gëzoj asë njëherë zgjedhje të ndershme dhe nuk do gëzoj në njëherë bashkim kombëtar. Sepse i vetmja interes të tyre është ozurpimi i popullit shqiptar dhe shpërzimi i pasurive të tyre në interesin një grupi shumë të vogël njerëzish. Kjo është qëllimi i tyre. Dhe këtë politik që ekziston aktualisht në Shqipëri, e kemi fal Amerikës dhe fal Europës. Ato na instaluan në Salion, ato na instaluan në Ramën, ato instaluan komplet të qeveria miqësore, ato kanë instaluar edhe kushtetutën që mori Kosova, që mas luftës. Prandaj, duhet popullit shqiptar të zgjohet një orë më parë. E kuptoj. Të bashkimin kombëtar vetë me forcat tona, pa ndihmën e askujt. Që do kemi humbje, e di që do kemi disfata nga motë ndryshmet, por në qoftë se do gëzhi agimi me kokat e tona, do jetë një agimi përsosur, që është ngritur në themelet forta. Kjo është vetë një mënyrë. Asë një mënyrë politike tjetër nuk ka. Asë një kompromis nuk mund të bëhet me armiqsin. E kuptoj. Se popullit shqiptar duhet ta ketë të qartë. Ka kompromise me armiq. E kuptoj. Ndërkohë do mundohemi të lidhemi edhe një herë me zotin Jurgen nga Amerika, nëse do të mundemi që të mbaroj dhaj fjalën e tij, pasi jemi edhe në fund të emisionit, kemi arritur në momentet e fundit, në minutat e fundit të emisionit. Do të mundohemi të lidhemi edhe një herë me zotin Jurgen, i cili është në Amerikë dhe për shkak të cilësisë së internetit ndoshta nuk kemi arritur të përfundojmë bizedën, por që do të mundohemi që të lidhemi edhe një herë me të. Zili apo bie dhe nuk e di nëse do të përgjigjet, do të rilidhemi të futemi për të bërë dhe mbylljen e bizedës me të, por dhe bizedën në përgjithësi të kësaj mbrëmje, bizedë e cila kishte shumë zëra potencial, shumë zëra shqiptarësh të mirë, të cilët përpiqen në të gjitha anët, që nga Maqedonia, Amerika, Kosova, në të gjitha trojet, nga Kanadaja, nga Australia, nga të gjitha vendet, të cilët përpiqen me gjithë fmishe, me gjithë shpirt për të bërë më të mirën, të japin dhe kontributin e tyre në përpjekje të çështjes kombëtare, në përpjekje të çështjes shqiptare për të zgjidhur një herë mirë kjo çështje e cila po mban peng gjithë shqiptarët në një gjendje të tillë siç e shikojmë prej 30 vjetësh, në një gjendje statusi tranzicioni që thuhet, por që është kthyer në një sistem që po nuk po ka përparim për troje shqiptare dhe për shqiptarët kudo që ndodhen. Megjithatë, nuk kemi mundur të lidhemi me zotin Jurgen Vladi. Nuk mundemi thotë, jam nuk ka val interneti, na shkruan një mesazh, nuk është e pamundur. Megjithatë, do ta mirpresim edhe në emisionet e tjera zotin Jurgen. Po i nderuar. Doja të thoja, unë praktikisht personalisht i kam patë gjitha opsionet në mënyrat më të mira. A kupton që me kënë që të zhvillohet një diçka e paqshme, dashamirëse, a kupton të zhvillohet një diçka pluralistike, të zhvillohet, por armiqësia i ka futur rrënjët e saja në qilizat e popullit shqiptar. E kuptoj. Dhe ka krijuar, jo se të ka futur tek në ndjesimi, sepse populli akoma e ka logjikën, por i ka futur rrënjët tek qilizat e tyre, të cilat nga njëra anë populli nuk shikon dritë, e shikon se çfarë po ndodh, por nuk e shikon alternativën se si mund të ndodhë.
e kuptoj. Fundit tunelit. E kuptoj. Kjo është. Gent, unë të falenderoj. Deviza revolucionare shqiptare i ka shikuar të gjitha krahët e mundshëm, por kemi dalur në konkluzion që në Shqipëri duhet të bëhet ndryshimi vetëm nëpërmjet revoltave popullore. Gent. Edhe në Kosovë po ashtu. Më lejo. Do një fakt tjetër, po? Do mbyll vetëm një 10 sekond ku më lejove. Po. E keni edhe Kosova e ka intervistën të Vjosa Osmanit për para disa kove dhe armistit e saja ndaj bashkimit kombëtar. E ka, është e bardhë, është e zeza mbi gjithatë. E sa qartë azi. Me gjithatë. Kuta aktuale ta nuk e lejon ta bashkimit. Gent, edhe diçka. Dhe ne tha jemi, edhe unë tha besoj se ka jo kushtetut. Edhe diçka shumë thelbësore. Jo, shiko, dua të them shumë... Qeveria Kosovës dhe komplet elita politike shqiptare janë anti-shqiptare dhe anti-kombëtare. Po, shiko, po, atëre më dëgjode një diçka me vëmendje, dua të them diçka në formë këshille, në formë sugjerimi, nuk e di, meqense kemi atë njohjen tonë bashkë, unë nuk e vënë dyshim që ti je një djalë shumë i mirë, një shqiptar i vërtet, dhe që mendon për të mirën e kombit dhe për të mirën e shqiptarisë. Të mirë mendojnë edhe shumë shqiptar të tjerë dhe shumë bashkëfolës që ishin këtu në këtë emision. Mirë po, që të arrihet kjo e mirë kërkoj edhe një strategji. Unë nuk e vënd në dyshim atë mendimin tënë, sepse një formë e tillë do të ishte një formë më e drejt për drejt dhe do të vendoste njëherë e mirë fatin e shqiptarisë, por me dhunë nuk mund të arrihet gjithë. Puna do të sjellë shumë dëme të tjera. Gjithsesi pak jo se pak dëme kemi pasur në të kaluarën, por që është koha që ne të shkrim mendimet dhe bashkëpunimin ton si shqiptar. Ne devizën revolucionare nuk e kemi parimin kryesor dhunën, se nuk e kemi fare në agjend dhunën. Po pra, revolucioni ne, në mënyrë se si e thoni, domethënë këtë nën kupton, këtë nën kuptojnë shumë njerëz, ndaj po të them. Ne kemi të gatshëm si përgjigjemi çdo agresori në të gjitha fushat. Po pra. Jo ta filloj të shiko, të parët. Shiko. Po ne të parët në dhunë. Shiko tashi. Agresorit Gent, është shumë thelbësore, më dëgjote në fund se nuk të ndërpreva dhe nuk dua që se humbet kuptimi asa çka dua të them pastaj, humbet kuptimi dhe transformohet çdo gjë, keq kuptohet. Unë nuk e vënë dyshim dëshirën e mirë dhe mendimin e mirë që ke, por kërkon arritja e suksesit kombëtar, kërkon dhe një strategji nderuar. Dhe ka shumë mendje të nderuara dhe shumë mendje të mira të mprehta, të cilat ishin dhe këtu sot në emision dhe kanë qenë dhe në emisione të tjera, të cilat kanë mendojnë dhe po mendojnë për një platformë të përbashkët se si mund të dilet mbi ujë në këtë lloj rrëmuje, në këtë lloj tranzicioni ku ndodhemi prej kohësh. Pra, shumë e rëndësishme që edhe ju si lëvizje revolucionare, por edhe të gjitha lëvizjet e tjera të bashkohen rreth boshtit kombëtar për të njëjtin qëllim, për të njëjtin qëllim të vetëm që kemi të gjithë, pra për arritjen e një suksesi kombëtar. Arritja e një suksesi kombëtar mund të shpërblej të gjitha mundimet e të gjithë shqiptarëve që janë bërë jo vetëm tani, edhe para pak kohësh, por të gjitha shekujt me radhë. Pra është koha që tani t'i vëmë një kapak kësaj pune, është koha të mendojmë seriozisht dhe të gjejmë rrugën më të mirë për të arritur këtë fitore, për të bërë bashkimin kombëtar dhe për të arritur shërbimin e politikës ndaj shtyllës kombëtare shqiptare. Është pikërisht kjo ajo që çka duhet na motivoj për të qenë sa më shumë bashkë dhe të drejtojmë njëri tjetrin edhe aty ku dikush mund të ketë një mendim pak të egzageruar ose pak më avantgard, siç e keni dhe juve. Megjithatë, nuk e vënë dyshim që ju keni dëshirën e mirë dhe nuk e diskutoj fare, pasi ndryshe nuk do ishim miq, po ideja është që duhet të jemi çik më mirë kuptues dhe të shikojmë dhe të marrim dhe mendimet e miqve të tjerë, të cilët kanë po këto mendime për të arritur, pra pikërisht këtë gjë që duam të arrim të gjithë ne, mirëqenien e kombit shqiptar. Mirëqenia e kombit shqiptar do thotë mirëqenie edhe e popullit shqiptar. Mirëqenia e popullit shqiptar do thot një demokraci më e madhe jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Evropën dhe për gjithë botën, siç është shprehur edhe Ushqin Hoti tek shkrimet e tij dhe tek ato që ai ka shprehur derisa ishte aktiv në shoqërinë tonë, derisa e mbyllën, pra ose e burgosën ose nuk e di çfarë u bë me atë. Megjithatë, unë të falenderoj Gent, të falenderoj, do jemi në emisione. A ka mundësi të jap një përgjigje në raport me këtë që po, ta thotë?
Po, dakord, sepse kemi edhe një telefonat tjetër, po nga Amerika, të cilët duhet ta... Në parë, mendimi im dhe mendimi i ekuipazhit televizionit revolucionare shqiptare nuk është një mendim i agravuar, por është një mendim i akumuluar dhe duke i mirë vëzhguar, duke parë të gjithë terrenin se çfarë ka ndodhur në Shqipëri dhe çfarë po ndodh. Po ose nuk e vën dyshim, nuk e vën dyshim. E kam dëshirën e mirë për t'i dhënë një rrugëzgjidhje politike Shqipërisë, por nuk e din se si t'ia japim. Po pra, shumë mendje mund të bëjnë një mendje më të përqendruar. I dëgjoj dhe i kam dëgjuar, akoma lakmojnë Amerikën, akoma i rrajnë spatat e Europës. Akoma i rrajnë spatat dikujt tjetër dhe nuk arrin të kuptojnë se kush është armiku i vërtet i kombit shqiptar. Gent, unë të falenderoj sepse jemi edhe në fund të emisionit. Të falenderoj. Them shqiptarëve, unë di të them edhe ty ku ashtu si shqiptarë që jemi si vllajin, si mund të krahasoj si konsideroj si vllajin tim, di të them që gomarin duhet ta nxjerrin vetë nga balka. Ajo nuk diskutohet. Ajo nuk diskutohet, po ne nuk pandimin e Europës dhe pandimin e Amerikës dhe pandimin e Asisë. Mirë, po edhe pandimin e njëri tjetrit se bëjmë dot. Na duhet ndihma jote, na duhet ndihma e shqiptarëve të tjerë. Një organizatë fuqishme dhe të penetrojmë brenda armistisë që ka uzurpuar popullin shqiptar në bar treva shqiptare. Okej. Faleminderit nderuar. Faleminderit dhe shpresoj të më kesh kuptuar të paktën në atë çka dua të them, që na duhet ndihma e gjithë shqiptarëve dhe mendimi i pastër i të gjithë shqiptarëve për të nxjerrë një konkluzion sa më afër veprimit më të mirë të mundshëm që mund të bëjmë, hapi të radhës si mund të bëjmë. Nëpërmjet mobilizimeve shqiptare, jo mobilizimeve. Sigurisht, kjo është kryesorja. Mobilizimet e përbashkëta me anglezët. Kjo është kryesorja. Kjo është kryesorja. Ne jam oficer në ushtrinë britanike, aktualisht fiksas me ty, jam oficer i ushtrisë britanike. Po. Por unë e di shumë mirë se si funksionojnë këto. E di shumë mirë se çfarë ju bëjnë popujve. Ja ti aftemboj, e di shumë mirë se çfarë kanë bërë Irakut, e di shumë mirë se çfarë kanë bërë Afganistanit, e di shumë mirë se çfarë kanë bërë Sirisë, Libisë, e shumë shteteve tjera. Prandaj, edhe Shqipëria nuk duhet që të përfundojë në të njëjtën mënyrë. Nuk duhet që të pushtohet dhe të shfrytëzohet nga klinika. Edhe një herë të falenderoj nderuar që ti lëm hapësirën e telefonatës së fundit për sot. Falenderoj. Falenderoj. Natën e mirë. Natën e mirë. Atëherë mirëmbrëma Altin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Alfor TV dhe ishë nga këtëgjuhet, por të gjionë fatikisht, të gjitha që biseduam sot më në fjallën, të gjionë nga shumë i midenë, po. Po. Dhe pas parasysh që Shqipëria është vëndi i betejes, pra battleground, që është mund të ka pasojmë shumë, ka në politike dhe zhvillimet aktuale, dhe ishte njëra që të gjitha kampet politike dhe diasporës, dhe të do të më shumë shkurë, a të gjithë të kampe politike në diasporë, si në Evropë, në Amerikë, në Australië, apo në vëndë të tjera, të paraqesin në një pikë caktuar, në një kohë të caktuar, ndaj një këshilli të përbashkët, apo të caktuar, si të qëtjetë, të miratuar, gjdo kampe pra politikë të paraqesin tezën e vetë. Dhe në basë një muaj, në basë të kohë, të ketë një forum të gjithë të regrupat. Po, alo? Kemi shkëputje. Kemi një shkëputje, nuk e di pse linja është kaq e dobët sot, nuk e di çka po ndodh me internetin. Ndërkohë që jemi në lidhje me Amerikën, kur kemi lidhje kaq të largëta, nuk e di, ndoshta është dhe linja e dobët. Nuk e di pse kemi këtë shkëputje. Po, unë të dëgjoj shumë mirë. Po, tani po jemi rilidhur sepse patëm një shkëputje, domethënë. Okej, pra, më dëgjoni? Tani po. Okej, pra, duhet të gjithë të kamë... Ja, kemi përsëri një shkëputje. Kemi një shkëputje dhe po përpiqet të rikonektoj prapë linja, po, Altin, dhe njerë? Të gjitha të kampe politike në diasporë, patriotike... Po? Prap kemi një shkëputje, Altin. Kemi një shkëputje, nuk arrim dot të kemi një lidhje stabil, po. Pra po thoshje për të gjitha këto kampet në diaspor. Për sëri ka shkëputje. Mirë do të ishte ta dëgjonim deri në fund fjalën e Altinit.
por që nuk është e mundur, nuk e di, ndoshta do të kemi mundësi edhe herë të tjera të rilidhemi, ndoshta po e provojmë edhe një herë, ndoshta është dhe Altini në lëvizje, por që ka vërtet një mos arritje të lidhjes, domethënë përmes internetit, sepse Altini merr nga Amerika. Gjithsesi jemi në fund të emisionit, dashur miq, jemi në fund të këtij programi edhe për sot. Unë doja të falenderoja të gjithë pjesëmarrësit që ishin aktiv në këtë emision, që nga zoti Bekzat Baliu, që nga zoti Alisetar Bojona, zoti Muarem Saliu, zoti Ilias Kadriu, zoti Dashamir Uruçi, Suleiman Abazi, Gent Jakupi, të gjithë të tjerët që folën nga linja e internetit, edhe zotin Jurgen Vladi e falenderoj gjithashtu që ishte pjesëmarrës dhe na ndjek gjithmonë. Atëherë edhe njëherë Altin jemi rilidhur prapë. Pra, gjithçka që ndron tek të gjitha këto subjekte ose le të themi grupacione politike, po, duhet të paraqisin tezat e tyre në një kohë të caktuar kundrejt një grupi i cili do t'i shqyrtoj, do t'i marrë parasysh edhe do të ketë një forum të përbashkët në bar kombëtar, pra në diasporë. Dhe në basë të kësaj do të nërtojë dhe më thënë një strategji, për një kosisht edhe jo që farë do tjetë rruga e arshme përsa e përket mënyrës i qeverisjes, sistemit, dhe gjithë shka e tjetë dhe më thënë duke njësur nga diaspora në Shqipëri. Por kuptohet, push beteja mbetet gjithmonë Shqipëria. Edhe fatkeqësisht dhe më thënë nuk mund të bëhet një gjë e tillë, kur kemi të bëjmë dhe më thënë me marxist, me diskriminus edhe me njërës të tjerë, për shemë mund të shka dhe lërësheja. Falenderit dhe i rojë një mbrëmje të këndshme. Falenderit nderuar, falenderit për mesazhin, por unë shpresoj se të gjithë njerëzit duke ju bashkuar boshtit kombëtar do të kenë mundësi të vetë drejtohen për të nxjerrë më të mirën si rezultat, për të nxjerrë rezultatin më të mirë, pra për të bërë një Shqipëri sa më reale, ashtu siç e do koha, siç e duan të gjithë shqiptarët. Edhe një herë dashur miq, ju falenderoj të gjithëve ju që u bët pjesë e këtij emisioni. Ju kërkoj ndjes disa prej bashkëbiseduesve që nuk ja mundësuam të gjithë fjalën deri në fund si pasojë e fluksit të telefonatave që kishim sot, por që do të jemi më të vëmendshëm herës tjetër dhe do të mundohemi që të jemi edhe më të drejtë për drejtë duke i lejuar deri në fund, jo se sot nuk doni të lejonim, disi u shprehën shumica e njerëzve, por që mund të kishim lënë pak më tepër të shpreheshin akoma edhe më shumë. Megjithatë, do të jemi përsëri të mërkurën tjetër dashur miq në programin ton radiofonik dhe televiziv njëkohësisht, jemi të lidhur njëkohësisht me dy kanalet tona. Këtu tek emisioni Zëri i Diasporës, një emision nga Gjirokastra për shqiptarët e gjithë botës, për shqiptarët që ndodhen në të gjithë botën, për të bërë të mundur një lidhje mes tyre, lidhjen e mendimit pro-shqiptar, lidhjen e një mendimi intelektual për të zgjetur zgjidhjen më të mirë, për të gjetur komentin më të mirë dhe atë çka i mungon aktualisht shqiptarisë dhe politikës shqiptare. Edhe një herë ju falenderoj dashur, ju falenderoj të gjithë ju që jo vetëm ju që morët pjesë, por edhe i që na ndoqët përmes aplikacioneve të ndryshme, jo vetëm në internet, por edhe brenda vendit, brenda Shqipërisë, brenda territorit të qarkut gjirokastër ku ne transmetojmë në valë tokësore. Gjithashtu ju falenderojmë edhe një herë dashur miq, edhe ju që na dërgoni mesazhet tuaja pafund këtu në rrjetet tona sociale ku jemi në transmetim në Facebook në faqen Alpor TV. Dhe do t'ju urojmë një natë të këndshme edhe për sot, shpresojmë që të bëhet më e mira për Shqipërinë dhe për shqiptarët gjithmonë. Gjithsesi do të jemi edhe nesër në mëngjes përsëri në orën 7:30 në emisionin e radhës, emisioni Mirëmëngjes. Atëherë po ju lë edhe për sot, duke ju falënderuar edhe një herë përzemërsisht të gjithëve ju që morët, pra që nga Amerika deri në Australi, pa përjashtim, të gjithë pra me telefonatat tuaja dhe me ndjekjen që na bët. Faleminderit dhe mirupafshim dashur miq, nesër në 7:30.